futbolli do të konfirmoj partneri më i dashur i shqiptarve gjatë të gjithë muajve të verës. Në një mas të madhe, e diktuar nga rezultatet impresionuese të kombëtares, pikët e fituar nga arbitrazhi për ngjarjet në Beograd dhe veçanërisht nga prezantimi i ekipeve tona në Kupat e Europës, në turin e parë kualifikues të Europa League, shorti nuk ishte favorizues, por Partizani dhe Laçi u eliminuan me kokën lartë, respektivisht ndaj norvegjezve të Stromsgodet dhe azerve të Inter Baku. Ndërsa Kuksi, ekspert në këtë kompeticion, mori një tjetër kualifikim të rëndësishëm ndaj bielorusëve të Torpedos. Në turin tjetër, në skenë futen edhe kampionët e Skënderbeut, që të shpërblyer nga trofet dhe rezultatet e sezoneve të fundit, do të peshkonin si kundërshtar të parë në Champions League irlandezo veriorët e Crusaders, të cilët në mbrëmjen e 14 korrikut në stadiumin Skënderbeu do të marrin një mësim të mirë. Fitoria e bujshme 4-1 rrit në maksimum adrenalinën tek opinioni ynë sportiv. Një shtys pritej edhe nga Kuksi, por veri lindorët befasojnë me humbje në shtëpi me malazezët e Mladost. Një javë më pas, Skënderbeu zyrtarizon kualifikimin donse me vështirësi, pasi u detyrua të luajë me një futbollist më pak pothuajse gjatë të gjithë ndeshjes. Festa e klubeve shqiptare do të marrë ngjyra më të ndezura pas fitores së bujshme dhe me vlerën e kualifikimit të Kuksit në ndeshjen e kthimit në Maltezi. Në këtë mënyrë, të dyja skuadrat më të mira të sezoneve të fundit në futbollin ton do të vijonin garën në Kupat e Europës, me Skënderbeun që gjen përballë moldavët e Milsamit dhe Kuksin ndaj polakëve të Legias. Të parët që zbresin në fushë janë kampionët tanë në mbrëmjen e 28 korrikut, një datë që do të hyjë në histori, pasi do të ndaj qartësisht epokat për futbollin shqiptar. Në Kishinau, Skënderbeu do të marrë një fitore të madhe 2-0 fal golave të Shkodranit Hamdi Salihi. Një rezultat i tillë do të hipotekonte kualifikimin më të rëndësishëm të një klubi shqiptar në arenën evropiane. Ndërkohë pritshmëri maksimale kishte edhe Kuksi, por ndaj Legias në Qemal Stafa, fatin e ndeshjes dhe të kualifikimit do ta vendosin disa tifozë që me sjelljen e tyre do t'i shkaktojnë dëmin më të madh sportiv dhe financiar nën kampionëve tan. Për shkak të akteve të dhunës, Kuksi do ta humbas ndeshjen 0-3 në tavolinë. Një javë më vonë, Skënderbeu zyrtarizon kualifikimin me një tjetër fitore ndaj moldavëve të Milsamit. Ky triumf i siguron korçarëve fazën e grupeve të Europa League, por edhe një thes me para. Ndërsa Kuksi do ta mbyll aventurën europiane me një humbje minimale në Varshavë, por me pengun e madh se nuk mundi të luante vetëm fatin e tij në fushën e lojës. Në kulmin e arritjeve europiane, klubet tona më të mira të sezonit të kaluar do të masin forcat në finalen e Superkupës me Skënderbeu dhe Laçit, që do të nxjerr fitues Kurbinasit pas serisë së 11 metërshave. Ndërkohë, përgatitjet për kampionatin e 77 vijojnë në mënyrë të hedhshme, por sigurisht me Skënderbeun dhe Kuksin që portretizohen sërish si pretendentët kryesor. Megjithatë, nuk mbetet pas Partizani, që i beson Starovës drejtimin teknik dhe realizon disa blerje të spikatura, ndër të cilat befason ajo e Sukajt. Tirana do të provojë të rikthehet në majën e futbollit shqiptar, duke rikthyer në stol një emër të njohur si Shkëlqim Moça, duke ruajtur shumë nga emrat e sezonit të kaluar dhe duke i besuar blerjeve të Gilbertos dhe Vucajt. Me një profil pothuajse të njëjtë do të paraqitet Laçi, me cungun në stol dhe me fare pak ndryshime në përbërje. Me një portret krejtësisht të ri do të shfaqet flamurtari, duke filluar me trajnerin Stanislav Levi, i njohur për titullin kampion të fituar në 2012 në drejtimin e Skënderbeut dhe shumë futbollistë njohur dhe në kampionatin ton. 2 nga 10 ekipet konkuruese do të ndjekin një strategji pothuajse identike. Janë Teuta dhe Vllaznia, që synojnë të nisin një cikël të ri të bazuar më së shumti tek futbollistët e rinj. Dursakët këtë projekt ja besojnë një eksperti si Guga Shmagani, ndërsa Shkodranët të zgjedhje e kanë si detyrim për shkak të kujdesit të pakët të drejtuesve të klubit. Gjeografia e skuadrave pjesëmarrëse lotësohet me bylisin e rikthyer në elitë dhe debutuesit e Tërbunit. Kampionati i 77 do të ngrejë siparin me një kalendar të cunguar për shkak të mosluajtjes së ndeshjes Vllaznia Skënderbeu. Të premten e 21 kushtit, në Qemal Stafa do të vijen përballë Partizani dhe Laçi, që do të luajë një 90 minutësh të luftuar, por edhe pa fitues. Beliaj, topin në zonë dhe më pas Qela, do të dhe shënon, realizon skuadra e Laçit në Emiliano Qela, se Sukaj, dhe realizon Gjebair Sukaj, spektakolar në këtë ekzekutim. Ndeshja e dytë e javës do të luhet në fjerë mes Flamurtarit dhe Teutës, për shkak të rikonstruksionit të stadiumit të Vlorës.
e favorizuar dhe nga kjo arsye, Teuta do të marrë një fitore inkurajuese për projektin e saj. Edhe Edi Miani, tjetë goditje dhe realizohet me Glit Miani! 1-0 Teuta! Të dielën e 23 kushtit do të luajnë paralelisht Tërbuni Tirana dhe Kuksi Bylis në një raund që në fund të 90 minutave do të shoh fitues ekipet favorite. Realizon Enzo Mandindi. E pasimin e dhe për Masaton, brenda zonas, arrin të këtej të top dhe më pas goditja. Realizon skuadra e Tiranës me Gilman Likën. Barazot gjithçka. Barazot gjithçka në këto momente në Pukë. Shkën e fësirën që ka Gilberto. Në kreun e djadë, jedin Gilberto, vjen e fort goditja dhe më pas Masato. Devion Sak dhe realizon golin për skuadra e Tiranës. Gol del mjaft mirë Gledi Mici i pritet krosimi i topi vjen në qendër dhe zbllokohet sfida. Ai që më pak pritej Lima ka realizuar. Në qendër është Flores, Rama e mban topin, fton Biru Ngueten. Pas shpinës së kundërshtarit Biru Ngueta e kthen prapa Erik Flores. Kërkon hapësirën Erik Flores, goditja 2-0. Erik Flores. Këto rezultate do të japin provizorisht kreun e renditjes Kuksianëve. Ndërsa mbrëmjen e 25 gushtit, do të luhet për herë të parë zyrtarisht himni i Champions League në një stadium shqiptar, në vigjilje të përballjes së Skënderbeut dhe Dinamos së Zagrebit. Në një atmosferë të ngjashme me atë të ekipit ton kombëtar, korçarët bëjnë gjithçka, por pa mundur të superojnë ekspertët kroat. Në fundjavën e fundit të gushtit, do të luhen takimet për javën e dytë të kampionatit, që krijon pritshmëri maksimale për shkak të disa sfidave interesante. Sërish të parët që zbresin në fush janë të kuqtë e Partizanit, por ndaj Vlonjatëve në Qemal Stafa do të marrin një fitore të madhe në çastet e fundit të ndeshjes. Fitorin? Gjevair Sukaj, goditja! Gjevair Sukaj, gjëndeshe, dy gola! Fitoria do tjetë një qëllirimi madhë për trenerin Starova. Kjo fitore sot me këto 4 pikët parat, në hapin mundësi që të punojmë më shumë dhe më qëtësi për të rrugullu skuadrën. Ndërko shumë e pasur me emocione, do tjetë e shtuna e 30 gushtit, që starton me sfiden Laçi Tirana. Ndonë se luet në kruj, kur binasit i shkojnë shumë pranë fitores. Nga në mitrajt më pas James ka mundësi, James vjen kjo goditje, 1-0, 1-0, shënon skuadra e Laçit. Smiley, topi në qëndër, qëndë dashme këtë mundësi, Karabeci, kjo goditje, topi që përfundon e rjetë, realizon, Erando, Karabeci, 1-1, barazot gjithka, fantastik goli realizuar. Ndërsa në orën 20, luet paralelisht në Korç dhe në Durrës, dy sfida që flasin me gjuhën e vendasve. Mihani tenton Togas i topi devijohet Çeri dhe realizon skuadra e Teutës Erand Hoxha, ai që zhbllokon rezultatin. Mihani fton mjaft mirë Kotobellin, e ka arritur ta kthejë kjo goditje dhe 2-0. Arrin të realizojë golin e dytë. Jep një mundësi skuadrës së Skënderbeut me Hristo, brenda zonë gjeni Hristo, do të dhe realizon 1-0. Ventislav Hristo. Starti me fitore në kampionat e ka bërë të kënaqur trajnerin Josa. Unë jam i kënaq me rezultatin, unë jam i kënaq me mënyrën se skuadra vrapoi, jam i kënaq me mënyrën se skuadra e kërkoi këtë rezultat për faktin sepse vinim, ju thash dhe herë tjetër, nga një kohë shumë e gjatë që kishim luajtur në Europë. Dhe tashti duhet jemi shumë të kujdesshëm përsa i përket të ndërtimit të lojës, sepse edhe skuadrët e tjera shqiptare nuk kanë në gjë më pak se sa skuadrët që ne kemi luajtur në Europë. Të paktën dy skuadrët e para që ne luajtëm, qoftë Crusaders, qoftë Milsami. Llogaritë e javës së dytë do të mbyllen me përballjen Bylis Tërbuni, një 90 minutësh që në mënyrë surprizuese do të nxjerrë fituese skuadrën pukjane. E merë në këmbë, e qonë në kraunë majtë, Sulmata, Sulmata kërkon hapësirën, Sulmata finde e ti më pas e djathta dhe vjohë topi dhe 2-0, 2-0, ata që nuk e bërë Gjombrati e bën Mergent Sulmata.
Pas rezultateve të javës së dytë, skuadra e vetme me pikë të plota është Teuta e Gugash Maganit. Stina e Verës do të mbyllë llogaritë klubeve tona në Europë me ndeshjen Dinamo Zagreb Skënderbeu. Humbja shua në ndrën e madhe të korçarëve, por një tjetër salon prestigjioz është përgatitur për ta, me pjesëmarrjen për herë të parë në fazën e grupeve të Europa League. Futbolli është tema kryesore e çdo debati në ditët e para të muajit shtator. Ekipi ynë kombëtar është thirrur në apel për dy ndeshje decisive kundër Danimarkës dhe Portugalisë. Sfida e parë luajtur në Kopenhagen do të jetë konfirmimi më i mirë se takimi me historinë është më pranë se kurrë. Simi shpërcik Kalleshin. Duke prekaje e ka goditur me Tedivish në këndore. Si Vesrëmues. I goditur me kokë. Berisha topi me Vesrëmues. Super e trit Berisha minutën e 57. I topi bukur për Vetër dhe Canna. Lorik Canna. Është loj ende. I qenë Basha. Bukur për atë që ka më shumë shpejtësi në këmbë. Odisej Roshi e ka për ballë portën. Odisej Roshi ka goditur, ka pritur Schmeichel. Çfarë shansi që kishim. Përshëllet gjyqtari, të pamposhtur. Kështu ja djem ta miq, përsëri nuk mundet, askush si mund ta djem, askush se mund të skuadër. Barazimi sjell gëzim bar popullor, por ko për festime nuk ka, pasi në Prag është përballja me Portugalinë e Ronaldos. Kur gjithçka duke jetë destinuar për të mbyllur në barazim, një gol i pësuar në sekondat e fundit do të prish festën e të gjithë shqiptarve. Ndërmjet këtyre përballjeve të ekipit ton kombëtar dhe javës së tretë të kampionatit, do të luhet ndeshja e prapambetur mes Vllaznisë dhe Skënderbeut që do të shikojë fitues korçarët. Këtë rrëmuj brenda zonës arrin të largohet për momentin topi Arapi. Renato Arapi me të majtën e tij potente, mjaft fort. Tri pikët e fituara do t'i barazojnë kampionët në fuqi me Teutën në krehun e renditjes. Java e tretë do të prezantohet me një kalendar që duket favorizues për ekipet e mëdha, por pritshmërit nuk do të respektohen të gjitha. Të shtunën e 12 shtatorit luhet paralelisht në Kukës dhe në Puk, me kampionët dhe nënkampionët që nuk do të zhgënjejnë. Musolli, një brigalizim për Morenën, dhe më pas goditja, me rjetë 1-0, realizon shkuadra e Kukësit. Nejnë në kërë në djallë vjen krosimi, Peter goditja, 1-0, Peter Ola Inka. Kanë tjesh Koto Belli, Karioka futë për në zonës, edhe dhe Karioka më të majtë, goditja, 2-0, Jean Karioka. Tjetë mundësi për skuadrën e Kukësit, Flores, 3-0, Erik Flores. Arritë në shmangu në shtarë, pasimin qëndër, Peter Ola Inka. 0-2, por ky gol është i Bernard Berishës. Ndërse në mbrëmje, Tirana do të luajë ndeshjen e parë në shtëpi këtë kampionat, por ndaj Bylisit nuk do të shkojë më larg se një barazim 0-0. I thipe poshi e ka marrë me fjera to pasimin në qëndër, shikoni, më pas kjo godit, je, jashtë kuadratit. Topi e brinda zonës, Gilberto kërkon të akthe, më pas Mushica, shikoni për të bosh, godit me kokë, e pabesushme. Vërtet e pabesushme, ka gjenë në traversa e top. Shikoni, këtë përpara tek Hoxhaj, mundësi për skuadrën e Bylisit dhe vë përpara topin Hoxhaj, ka dalë frashëri, porta është bosh, Hoxhaj ka këtë mundësi, godet, në pabesushme, qëfar ka shpëtuar, Kentian Muça. Një ditë më vonë luhet paralelisht në Vlorë Flamurtari Laçi dhe në Puk Vllaznia Partizani. Pikërisht në këtë të fundit do të mund të ketë një fitues. Pas kjo tentativë pret Vujadinovic, e pabesushme ka rënë ndalë nga Pirkuqi, ndërsa bën aksioni. Tjetër topi dhe vijuar, do të kemi një tjetër godje ja këndi. Udhëto përpara gjeti Florin Bardulla, vonon pasimin pikërisht për Polo Xhejar, për pas krosimi ka larguar pjesë goditja dhe topi do shtyll. Çfarë mundësie Vllaznia tjetër goditë e realizon 1-0. Në përsi skuadra e Vllaznisë me Ardit Krymin në minutën e 29. Dhe gjatë sjellëzimi i kryesorit Ciapi ishte të Sukaj në tre këndësh. Realizon dhe barazon gjithçka Xhevair Sukaj. Kryasire gjen në më pas vjen këtë topi jetën në zonë. Godi me kokë dhe realizon skuadra e Partizanit. Në minutë 82 është Emanuele Morini. Për mbyll gjithçka italiani me këtë gol të realizuar. Rezultatet e kësa jave do të pasojnë me ndryshime në tabelën e renditjes. Javës së katërt të kampionatit, i paraprin impenjimi par historik e një skuadre shqiptare në një fazë grupesh të Europa League. Kampionët tanë të Skënderbeu do të presin në Elbasan Arena
një nga ekipet më të forta të Turqisë, Beşiktaşin, humbja ndaj të cilve do të jetë e paevitueshme. Interesant ky top. Me kuk, mja bukur Soza. Ndëshkohemi në minutën e 28. Realizon Jose Soza. Dhe mjafton me kaq, është mbyllur në Elbasan Arena e para ndeshje. Ndërkohë në fundjavë të gjitha ndeshjet do të parakalojnë në sytë të gjithë opinionit sportiv, fal një kalendari që i ka veçuar të 5 ndeshjet nga njëra tjetra. Gjithçka fillon me Teuta Tërbuni, që ndonë se me vështirësi do të fitohet nga Dursakët. Hodo, edhe dhe Lamçe, vjen më pas goditja dhe super gol ka realizuar në të momente. Sukmuesi Eri Lamçe, një goditje e bebasishme. Shkëma këtë inkursion, mjatë mi më pas goditja dhe balazon skuadra e Tërbunit në minutën e 19. Një veprim i shkëlqyer nga Arbër Dhnami. Topi brenda zonës dhe shimun si Magani me këtë goditje, topi devijon dhe përfundon në rjet. Realizon Artur Magani. Ndërko një gafë në mbrojtje dhe jepet një mundësi skuadrës së Teutës. Mjaft mirë Gripshi për ballë portierit. Gripshi dhe 3-1 realizon skuadra e Teutës me 18 vjeçarin Nasmi Gripshi. Ndërkohë në mbrëmje, interesimi bëhet maksimal, pasi në fushë zbresin Partizani dhe Kuksi. 90 minuta do të luajnë në ritmin e diktuar nga të kuqt, e përsia e të cilëve do të shpërblehet edhe me dy gola. Masrika. Fort topi, kjo mundësi për plakur, 1-0! Sabino, pleku! Vonoj, por nuk mungoj! Goli i numrit 9 të Partizanit, 1-0! Nisë Cuka je majta! Nuk e bo kërkë njëri! Gjevair Cuka! Të dielën janë rezervuar sërish dy takime. I pari luhet në kruaj mes Laçit dhe Bylisit, kur Binasit krijojnë iluzionin e një fitoreje të lehtë pas golit të shpejtë Adenji. Meto, provon vet, Meto. Pasimin qëndër për James, goditja, 1-0! James Adeni nuk veston gol në realizuar minuta 8. Por pas vetëm 4 minutash, gjithçka rikthehet në barazpesh. Topi për Bella, Bella në zonë për ballë portierit, Bella! Fantastik goli i parë sezonal Emanuel Bella. Kur dukej se gjithçka do të mbyllej në barazim, Meto do të kthehet në protagonist me golat e tij. Në sytë dyt Meto! Super aksion Agi Meto. Gol i parë sezonal, por një super gol. Meto dhe shtopin goditja, Mushica 3-1, Agi Meto. Fill pas saj në Vlorë do të vijen për balë Flamurtari dhe Vllaznia, fundi së cilës do të regjistroj fitoren e partë të kuqezinjve. Jenë në kërkrosim në jute zonës ka ndalë Qadace dhe më pas ke mundësi Greca, gotet dhe shëron 1-0. Petri Greca ka lënë e bërsi skuadrën e Flamurtarit. Kënë në GP. Jemi më pas krosikit, Qadace, 2-0! Mjaft i bukur aksioni dhe goli realizuar nga Baçana Qadace. Gjithsesi, emocionet e kësaj jave do të kulmojnë me duelin e Skënderbeut dhe Tiranës, që do të durojnë një 90 minutësh elektrizues. Karabeci, krason sërish më pas, Masada Fukui, këtë të shënon, 1-0! Realizon skuadra Bardhe Blu me Japonezin, Masada Fukui. Berisha. Vjen në këtë goditje bevasishme dhe realizon golin e barazimit. Dhe Berisha. Gjithçka e barabartë të torç pas saj goditje të Benar Berishës. Topi lart në zonë. Më pas Plogdi, goditje. Realizon skuadra Skënderbeut. Gerard Plogdi. Çon në fest tifozërinë korçare. Fitoria entuziazmon korçarët, por jo Josën, që mbetet gjithmonë me këmbë në tokë. Duhet vazhdojmë me këtë ritëm, duhet vazhdojmë me ndeshjen e Ballçit, mendojmë vetëm për ndeshjen e Ballçit, sepse do të kemi një program shumë vështirë gjatë kësaj periudhe. Rezultatet e javës së katërt sjellin ndryshime edhe në tabelën e renditjes. Fundjavën e fundit të muajit shtator, kampionati i 77 do të luajë takimet në program për javën e 5, të cilat do të krijojnë një profil më të qartë për pretendimet e secilës skuadër. Në Puk, debutuesit e Tërbunit do të presin Partizanin, ambicjet maksimale të të cilve do të vijnë në mënyrë surprizuese para një testi të vështirë. Ktu rrezikon dhe Sukaj, ka mundësinë tenton goditje, super gol Gjevair Sukaj. Nuk fal në të parin
gabim të vendasve. Minuta 27. Mone tenton topin e lartë në zonë dhe autogol ka realizuar skuadra e Hector Bulls, një autogol i Vikar Bicaj. Vjen dhe goli i barazimit. Vjen kërësimi është i lartë. Ndërkohë këtu Haxho, topi është aty Bicaj. Korrigjon vetë vetën Vikar Bicaj, protesta dhe ndëshkohet me karton e verdhë dhe Gland Haxho. Protesta për vendasit dhe ka një korrigjim të Ditmar Bicaj. Fitoria të Kuqjve do t'i sjellë një impenjim ekstra kryesuesve të Skënderbeut që fatin e takimit me Bylesin do ta vendosin mjaft shpejt. Në të zonës. Dhe pas është Ola Inka. Loja do të vazhdojë shmang dhe portieri Ola Inka dhe realizon golin e parë për skuadrën e Skënderbeut. Shënon dhe nuk feston Peter Ola Inka. Do të bëjë një gjysmë se erdhi në disa lidhje më pas këtë natyve. Goli i dytë. Goli i dytë për skuadrën e Skënderbeut realizon Sabien Dilaj. Ola Inka në hyrje të zonës shërben për Sali në pozicion ballor. Sali për portierin ka goditur dhe 3-0. Hamdi Sali realizon për skuadrën e Skënderbeut. Një krosim i cili vjen i lartë në zonë Kuli. Më pas është mundësi Rone, godet të shënon. Realizon sulmuesi brazilian. Dhe vazhdoi Divi Sali pasivën në qendër, më pas Latifi. Divi Latifi me godet dhe realizon golin e katërt. Liri Don Latifi. E përgjumur mbrojtja e skuadrës së Bylisit. Ndërkohë në mbrëmje në Qemal Stafa pritet një ndeshje me shumë rivalitet, por Bardhe Blu do t'a vullosin fitoren ndaj Teutës fal dy goditjeve standarde. Zëmu e stopi, se peka s'kusht e darë të rjet! Minuta e tret! 1-0 Tirana! Bakaj. Kësi Benis Bagës të këtëve portjerit dhe 2-0! 2-0! Ndërkohë të dielën të parët zbresin në fush Vllaznia dhe Laçi. Një ndeshje mjaft e rëndësishme për Shkodranët që janë ende në kërkim të pikëve të para, por përballë Kurbinasve do të rezultojë mision i pamundur. Në zonë, në shtyllën e parë, topi dhe vjen goli. James Sadeni, ai që realizon dhe në ndeshjen e fundit të javës, Kuksi do të marrë një fitore të vuajtur ndaj flamurtarit në çastet e fundit të takimit, fal një goli të brazilianit Mateus Lima. Kërësimi Asi Nikës brenda zonës, kjo këtë me kokë realizon Mateus Lima, minuta 85, shënon Kuksi. Rezultatet e javës së 5 konfirmojnë Skënderbeu në krye dhe Partizanin, rivalin e ti të vetëm. Javës së 6 të kampionatit të 77 i paraprin impenjimi i Skënderbeut në ndeshjen e dytë në grup për Europa League. Në Moskë përball Lokomotivës, korçaret luajnë një ndeshje të mirë, por pa mundur të marrin rezultat. Ndërkohë, Samedov, Jan Bajev, krosimi ti me kokë dhe realizojnë, kanë realizuar të gjithë lojtarët janë tek zona Skënderbeut. Ndërkohë, Shehi, nuk është kuptohet me të tijet, Samedov, ndëshkon për sëri, Samedov, çfarë gabimi, një mos kuptim. Ndërkohë, kalendari javës së 6 është i gjithi në nënhijen e derbit të kryeqytetit Partizani Tirana. Takimi i parë i javës do të luhet në Pukë dhe shesi kundërshtar Vllaznin dhe Kuksin. Për herë të parë, Shkodranët drejtojnë në këtë kampionat nga Armir Grima. Pas golit të Mateus Limës, fitoria duke e sigurt për Kuksianët, por një goditje dënimi në sekondat e fundit do të zhvendos gëzimin në kampin e Shkodranëve. Sefa tenton të krosim dhe ka barazuar! Jetë mirë Sefa në kushtes! Qon pesh Shkodranët, jetë mirë Sefa! Ndërkohë në mbrëmjen e tretetorit, kampionati shqiptar prezentohet me emocionet e derbit kryeqytetas, që edhe këtë radhë do të vishet sërish me të kuqe. Dhe Zulao, Sukaj, gjën hapësir, Sukaj, vjen në goditja dhe topin e rrjet 1-0! Realizohet Gjevahir Sukaj! Shpërten Qemal Stafa, nga këtë goli realizohet nga Isa Konçbi, Gjevahir Sukaj, Partizani 1, Tirana 0. Karabeci, Bakaj, kapsir, vjen në kjo goditje, por jashtë kuadratit të portës. Iset Bakaj, topi është në shtyllën e dytë dhe Hoxha. Decizive në hyrja e portierit Alban Hoxha, arrin të largojë rrezikun. Vjen në këshërbim në zonë, është larguar më pas Bakaj, goditja, prerë Alban Hoxha.
Dhe dëgjoj cilëzimi kryesor Lorenzo Jemini, është Partizani fitues i derbit të parë në kampionatin 77 kombëtar futbollit tonë me rezultatin 1-0 pali golit realizuar nga ana e Xhevair Sukajit në minutën e 51. Për Sulejman Starovën gëzimi është plotësisht i legjitimuar. Për tifozët arrin të thonë që nuk duam trofe, por duam fitojmë këtë neshe. Kjo na shton përgjegjësinë deri edhe sa më mund të kalosh edhe në frenim. Ndeshja e tretë e javës luhet në ballsh mes Flamurtarit dhe Tërbunit, në të cilën blonjatët do të shënojnë një thes me gola, një fitur. Shikoni, ka bon ujka dhe kjo mundësi për Grecë realizon Flamurtari. Dhe pa besueshme kjo që ndodhë. Srishtë e GP për vëndet majtën, realizon ndërim në GP, 2-0 Flamurtari. Zeqiri në njërët zonë, kërkon të avancë për vëndet majtën, realizon Hajir Zeqiri. 3-0 skuadra Flamurtarit. Përpara që dalë ai top mjapir gjithëmarë Morina Shërbendek Cakadat dhe i vënë përballë portierit Godet realizon. 4-0 skuadra Flamurtarit shënon Cakadat dhe apo prapa këtë Lushi e ka hapësirën Bruno Telushi provon Godas dhe çfarë goli! Bruno Telushi 5-0 skuadra Flamurtarit. Kjo do 7 pikë eksaktu provon Mario Morina, vjen goli 6. 6-0, nuk mund të mungon të daji, ju thashtë është dita e goleve të parë. Shkoni këtu, dalje gabuar e ujkës, vjen dhe goli 7 për skuadrën e Flamurtarit. Një fitore të thjesht do të marrë dhe të uta ndaj Byllisit. Hyseni, mjaft mirë për Ilën, Ila për banë portierit 1-0, Ardit Ila. Kapiteni që hedh drejt zonës Hyseni, është aty Musta për Ilën, Ila, finde Musta, goditja, 2-0. Pasimi lanë që akot të belit e në tonë, grosimi në zonë shtatë lartët, goli 3. Bruno Dita, 3-0 shorë që realizojnë, 3-0. Fundi këti takimi do të kulmoj me dorëheqjen e trajnerit Agim Canaj. Për epilog, java e 6 do të ketë përballjen Laçi Skënderbeu. Kampionët do të marrin një fitore të merituar në stadiumin e Krujës. Me 6 fitore në 6 ndeshje, Skënderbeu përcjell mesazhin se dëshiron të mbyllë shpejt llogaritë e këtij kampionati. Pas javës së 6, kampionati ja dorëzon skenën ekipit ton kombëtar, që në harkun e 72 orëve do të luajë ndeshjet më të rëndësishme të historisë së tij. Fillimisht në Elbasan Arena përballë Serbisë, prej së cilës do të marrim një goditje të rëndë sërish në çastet e fundit. Zenjani, bukur këtu. Vjen dakosimi ti stilar. Hapsin e Lilës me kok. Andi Lila, ja afrot portës, vetëm i Stojkovic që kanë dur. Andi Lila. Zenjani, kërkon hapsin për kutitë, provon e gjen hapsin, por sa lehtë shkon topi në duart e Stojkovic. Në kacë, që shtu të partë, Cana si mbetë aty, gote Cana jeshtë! Cana, provoj a i, si nga gollit, të shtu të dytë, për Lenjani, nuk e mbrin a i, Xhaka, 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 gotit e dhe vijot, në këndore ka shkuar! Kjer aty, Cikaleshi, gote të vetë, ka kushtuar Stojković! Ka kushtuar Stojković! Ja i! Kjo goditje është në rjetë, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi në minutën e 91. Nuk ka mundësi, nuk duhet të besoj. Adem Bjaj, Xhaka i vem pranë për balë Berishës, Adem Bjaj! Është shokuse kjo. Është shokuse. Humbja kthen në detyrim fitoren për sfidën e fundit të kualifikueseve dhe kuqezim tanë do të din të rëmbejnë rezultatin e dëshiruar për të fiksuar suksesin më të madh të historisë së futbollit ton. Udhët fort në mur, dhe shikoni tut Berisha, me sërmues fundore. Çfarë prever Charles Muri në qendër. Do t'i dashë leto, për të vijon vësë aty. Basha! Dhe porta është bosh, jo, nuk është bosh, jo, nuk është bosh, ka një top pronda, e ka quar shkëllëcen, ka shi. Në Musha, në shtutë parë, topit e vjo në rjetë është, Berat Gjipshiti, 2-0, 2-0, jemi ne. Sadiku për të qëndër, për të është topit, të vjo, Sadiku, Armando, po, tani po, jemi në Francë, tani po. 15 minuta nga fundi.
I gjithë stoni është në fush. Të gjithë po përqafohen. 24 orë më vonë, shqiptarët do të pushtojnë rrugët dhe sheshet për të falënderuar heronjtë e tyre për këtë arritje të jashtëzakonshme. Kampionati rikthehet në ndeshjet e javës së 7, ku veçojnë sfidat në distancë të rivalëve për titull. Në Korçë, kundërshtarja e Radhës do të jetë surpriza e këtij sezoni. Teuta, që në harkun e 90 minutave do ta volos këtë përcaktim. Ai topi kërcuar në zonë, Loinka ka kthyer në qendër goditja, 1-0. Ende pa u mbyllur minuta e parë, realizon Skënderbeu me Hamdi Salihin. Shkem me këtë top lart në zonë dhe goditja, vjen gol i barazimit. Realizon në mjaft shpejt skuadra e Teutës. Lukic, topi është i ulët, ka i devijim dhe më pas topi përfundon në rrjet. Përfundon në rrjet, 2-1 Teuta. Vjen kjo krosimi, rrezikshëm pas. Ola Inka, barazon Skënderbeu. Fantastik kjo aksion për korçarët. Barazon Peter Ola Inka. Të shtunën e 17 tetorit në orën 14 luan njëkohësisht tre takime, prej të cilave do të shënohen 7 gola. 17 janar 2013 barazuan ato kohë 3-3, ndërsa këtu me njëherë kjo mundësi 1-0. Kalon përpara skuadra e Vllaznisë me ndriçim shtubinën. 0-1. Vjen këto brenda zonës, shikoni mbetë aty dhe 1-0. Realizon Bynis Ardit Peposhi. Përmirësosh në si gjëra dhe kjo skuadrë. Këtu përvon Suka me të godit, je, pret Mushica, më pas vjore aksioni, Bata godet, dhe barazim 1-1. Idris Bata, realizon skuadrë Partizanit. Së është Kalaja, kërkohet nërko Soza, është i vetëm Soza, 0-2. Shënon dhe golin e dytë Vllaznia. Ko kjo godinë 0-3. Çfar goli Darko Pavićević. Super gol nga ana e këtij të fundit. Të pilartë në zonë. Malota, godet të shënon 1-0. Renato Malota në minutën 88. Zhbllokohet më në fund sfida në Zeqiri Meli. Kuksi 1, Laçi 0, Renato Malota. Trashe di ullë brënda zonës, qikoni mbetet aty më pas kjo goditje dhe 2-1 realizon në skuadrë e Partizanit dhe është sërisha ishte pabesueshme, Cevahir Sukaj. Takimi i fundit i javës do të luhet në Qemal Stafa mes Tiranës dhe Flamurtarit, ndeshje që do të konfirmoj momentin negativ të Bardabluve. Della Mjapi e kërqikur në kraunet javë, dhe më pas kërë posim goditja, 1-0 realizon Erion Vucaj. Minuta e dytë. Rikthehen edhe i rritur topin në zonë. Dhe më pas këtij devijimi përfundon në rrjet, barazon skuadra e Flamurtarit. Çadadze. Mungesa e fitores do të sjellë dhe divorcin e Tiranës me trajnerin Shkëlqim Moça. Rezultatet e javës vendosin në pozita të barabarta skuadrat në kreun e renditjes, duke paralajmëruar një betejë të madhe për balljen e tyre direkte. Ndërkohë që i gjithë opinioni ynë sportiv është i fokusuar totalisht te përballja Partizani Skënderbeu, korçarët janë të detyruar të luajnë ndeshjen e tretë në grupet e Europa Ligës. Në Lisbon, përballë Sportingut Vendas, kampionët tan do të pësojnë humbjen më të rëndë në aventurën e tyre europiane. Godeta Kujlani, për pak Shehi, kupton Kraun, për pak Shehi. Shehi, Montero, realizon golin e dytë Sportingut Lisbonës. Po, portash bosh dhe, vjen goli tret. Vjen goli tret. Ka përbora kërshimin. Me ko kjo goditje dhe arrin të realizoj. Të gol të katërt, Tobias Figueiredo. Vjen kjo goditje e befasishme e Mateus Pereiras, 5-0. 5-0. Vjen kërshimi ti, me ko kjo goditje dhe vjen goli! Vjen goli, Jashanica! Është i tij ky gol i parë. Ndërkohë java e 8 do të luhet e gjitha të dielën e 25 tetorit sipas këtij kalendari. Në orën 13 luhen paralelisht tre takime që rezultojnë mjaft të luftuara dhe me vetëm 3 gola, e veçanta drejtimi i Tiranës nga dyshja Egbo dhe Gvozdenović, që gjithsesi nuk do të mjaftoj për të rikthyer Bardhe Blu tek fitoria.
atje ku e kontrollon Gledi Mici, kursimi lart i tij, goditja me kokë, 2-0. Realizon sërish ai Mateus Lima. Malika, topi lart në zonë, goditje me kokë, realizon skuadra e Tiranës me Dritan Smailin. Set Paul Zajarbri vjen në fort goditje dhe barazon Vllaznia. Në minutën 86 Paul Zajarbri. Në orën 16:00, Laçi Teuta luhet në Niko Dovana të Durrësit. Një sfidë që do të dhurojë emocione deri në sekondën e fundit. Meto, djathtë e tij, është devijuar, ka përfunduar te goca, goca, dhe topi që ka përfunduar në rrjet. Kalon në avantazh skuadra e Laçit. Nisë James 0-2. Teuta 0, Laçi 2. Shmangur kundërshtarin e tij Kotobelli. Vazhdon të mbetet Kotobelli, kjo goditje dhe kushtohet diferenca Muska. Arkimi Hoxhës në shtyllën e dytë. Kjo goditje me kokë, topi që ka përfunduar në rrjet. Barazohet rezultati. 2-2. Fantastik. Ndërkohë në orën 19:00, stadiumi Qemal Stafa do të bëhet dëshmimtar i një prej ndeshjeve më të mëdha dhe më të bukura të viteve të fundit. Qershia mbitore të së cilës do të jetë një kryevepër e Hamdi Salihit. Ja, çoj. Latifi, Kosimi ka ardhur. Hyrë zonës Salihi! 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 Spargoli! Është i çmendur ky njeri. Nuk ka mundësi. Kjo ka spektakolar ky djalosh. Spargoli! Të gjithë në këmbë, edhe kundërshtarët është e papërshtueshme. Strashi, që koson drejt për drejt tani dhe shtyll këtë kapuci. Është rrjet topi, është rrjet, është rrjet, është rrjet. Parazit, parazit një me një. Kur se ka Masrekaj, e tja tha. Për plasë topi, pastaj Labinot Ibrahimi. Labinot Ibrahimi. Pustemën me qonë në festë të qmandur. Fitoria e të kuqve rikthen më shumë se kur dëshirën për të rigjetur titullin kampion. Por Starova edhe pas këtij momenti tregohet mjaft i përmbajtur. Ne luajmë për tifozët dhe kjo i dedikohet tifozëve. Nuk e kishim me detyrim fitore në sensin që dal kjo ajo pse përmbysëm rezultatin. Vazhdoi njëjta mënyrë loja dhe sigurisht edhe u shpërblyen pastaj. Dhe kjo është një gjë më plus në drejtim të kënaqësisë kur merr një fitore të tillë. Ndërsa për Josën, humbja ishte diçka normale për logjikën e kampionatit. Faza e parë e kampionatit do të mbyllë llogarit me ndeshjet e javës së 9, e cila ka të veçantën se kryesuesit duelojnë në distancë, ndërkohë ka dhe përballje direkte për zonën europiane dhe mbijetesën. Të shtunën e 31 tetorit, fillimisht luhet në Pukë dhe në Ballsh, me të veçantën se asnjëra prej skuadrave mike nuk do të mundet të largohet me fitore. Set me këtë top në shtyllën e parë, Dragojevic dhe përfundon në rrjet topi. 1-0. Kalaja në zonë, Kalaja. Kalaja tenton në shtyllën e dytë dhe vjen goli i barazimit Sosa. Është ai që realizon gol. Rritet Dani Afpir, James godet për pas topin në qendër goditja dhe 0-1. Arrin të realizoj Argent Mustafa. Pret Marku vjen në krosimin e tij për në zonës Drami. Je ka dalë përballë Vujadinovic por ta bosh të realizon Arber Drami, barazon në sekundën e fundit të kësaj pjese të parë tribuni. 1-1. Taj 3, Pepa, Pepa hyn në zonë përballë portierit, Pepa! Kthen avantazhin, Brunil Pepa. Tande rikthen avantazhin. Pepa kërkon pasimi në krahun tjetër Renato Ishmeri pozicionin rregull Del Sheri. 3-1. Mbyll gjithçka Renato Ishmeri me këtë gol të realizuar në minutën e 95, një kundërsul. Fill pas tyre luhet në Korçë, aty ku Skënderbeu pret flamurtarin. Një sfidë që nuk ofron rivalitetin e pak viteve më parë dhe do të shoh fitues vendasit. Nisë Sali, shkëmë ma të sa goditjen dhe në rjeta i top. Skënderbeu 1 dhe flamurtari 0, realizon Andi Salihi. Della mia fin Latifi, shkëmë në brunda zonë, zidinja. Lidio Latifi, shkëmë në kraun tjene dhe realizon Peter Ola Inka. Gorin e dytë për skuadrën e Skënderbeu. Një ditë më vonë, në Qemal Stafa, Tirana e drejtuar për herë të parë nga Ilir Daja, do të presë Kuksin. Në një 90 minutësh, më të mirë për Bardhë Blut. Kësimi ti i brënda zonës, ka dalë koqë, gotinja me kokë, realizon Gentian Muqa. Tirana 1, Kuksi 0. Ja delta mbaj topin, i tje Masato Fukui, topi brënda zonës, devion Veliu dhe shtë. Auto goli Kuksi, 2-0 Tirana. Tirana
aty. Po, stopi ende aty, grushton Dvan Baka, jo pas, përvon Mici, çfar goli! Gledi Mici, gushtoi Vrenca 2-1. Ndërkohë java do të mbyllet me një tjetër ndeshje spektakolare. Në duelin Steuta dhe Partizani durojnë emocione të forta, me të kujt që i falen klasit të tëriut Bardhi dhe saktësisë së Trashit. Hyrja Kodobelle, titulli i mjaftë Bardhi. I vjen realizimi në zonë, më pas goditja, në rjetë 1-0. Realizon Trashi. Shkokot sfida në Niko Bobana, Lorenz Trashi. Pas kësaj fitoreje, askush nuk ka më dyshime, ky Partizan ka si synim të vetëm titullin kampion. Në një kampionat me 4 faza, ndërprerjet mes tyre mungojnë, po këtë radhë si simbolik do të shërbejnë ndeshja e 4-të në Europa League e Skënderbeut. Në Elbasan Arena, korçarët do të luajnë ndeshjen më të mirë të edicionit në Europë dhe do të kurorëzohen me një fitore të madhe ndaj Sportingut të Lisbonës. Mirë topi në krahun e djath, në krahun e majtë ku është Berisha, gjithje Berisha me vërshimin e ti, Berisha pranë vijës fundore, përvënda këtë topit, shpërë mundësi e mirë, ka përvëndur ende Skerdinja, pretë për tjeri më pas, 1-0, 1-0, realizon Lilaj, topjen Lilaj, 1-0, Skënderbeu në avantaj, shpërë aksioni, perfekt. Do të është dhe mundësi që dhe me i thellë, sepse me një lojtar më pak, kur demoralizohesh, tërkosh shkoni shfarë mundësie, Penalti dhe karton i kuq, do shta, duhet këtë karton të kuq, të shojnë që do të vendos Estonezi, porta ishte bosh, është, regulloria thotë qartë Alban, porta ishte bosh, me 90% Alban është karton i kuq, dhe karton i kuq, karton i kuq, karton i kuq, Lilaj dhe Marcelo, godet Lilaj, realizon, 2-0, Skënderbeu, minuta 19, Skënderbeu 2, Sportingi Lisbonë 0. Dhe Skënderbeu. Ndërkohë shkoni çfarë gabimi, provojnë të realizojnë dhe, dhe shëndon, shëndon, Bakari Nimaga, shkër goli, Bakari Nimaga, minuta 55, Skënderbeu 3, Sportingi Lisbonë 0. Kjo ishte goditja e nokautit. Për të vërshëllim, përfundimtare, për këtë ndeshje, vërtet historike, fiton Skënderbeu 3-0 ndaj Sportingut Lisbonës në një fitore vërtet spektakolare këtu në Elbasan Arena. Fill pas këtij suksesi, vëmendja rikthehet tek kampionati për ndeshjet e javës së 10. Ndeshja e parë javës luhet në Qemal Stafa, aty ku Tirana e motivuar ka përballë tribunin, ndaj të cilëve fitoria do të jetë lehtë. Zonë godit me kuk, më pas kjo mundësi, realizon Deja Karan. Zhblokon sfide, mjaft shpejt, skuadra e Tiranës, dhe shutë sfide në takimin e jam me par me kuksin. Kësimi cili vjen në shtu në par, lakon shumë lërë, më pas goditja, në rrjen 2-0. Zhblokon më në fund, Elis Bakaj, realizon golin e dytë për skuadrën Bardhe Blu dhe golin ti par në kampionat. Vjen më pas kësimi në zonë, më pas Dilma Liga, 3-0. 3-0 Tirana, realizon dhe Gilman Lika. Fill pas saj luet në Durrës Teuta Flamurtari dhe sërish të besuarit e Gugash Magani do të marrin një fitore të rëndësishme, si për të konfirmuar se faza e parë nuk ishte një rastësi. Njani me këtë krosin drejt zonës, më pas Magani, topi përfundon në rjetë, përfundon në rjetë, Artur Magani. E ka nisur në mënyrë më të mirë skuadra e Teutës, 1 minutë 53 sekonda loj. Hyllogja tenton krosimi në qëndër, nuk arrin tu qka datëse dhe vjen goli. Në momentin e parë duke që ai topu largua nga këmbët e qëndër sulmuesit Baçana, qka datëse realizon golin e 4 sezonal. Me Beqaj, topin qëndër, nuk arrin Juseni më pas Mjani, Halilaj, topin është aty dhe vjen goli. I avantajit, dashu si në pjesën e parë dhe të dytën, shumë shpejt, 30 sekonda. Dashu është dhe Magane, aty me 4 gola, pra janë 3 futbolistë. Dhe vjen kjo gol, një krosim që gjen Viktor Kukën. Të dielën e 8 nëntorit, dy takime, Laçi Partizani dhe Bylis Kuksi, luajnë orën 13, me të veçantën se kur binasit kanë zgjedhur të luajnë si pritës në Elbasan Arena. Do t'jen 6 gola të shënuar në to dhe fituesi vetëm është Partizani.
pas edhe një dhe Suka i ndryje Beliajt, topi në zonë, Fastio me këtë goditje dhe në rjetë me 0, realizon Astri Fastio mjaft shpejt në avantazh Partizani. Mustafa tonë që bëjnë e kraun tjetër mjaft, mirë goca e ka ndalur, në pas goditja, Barazom mjaft shpejt skuadra e Laçit. Realizon Olci Gocaj. Çfarë fillimi në këtë ndeshje? Shkëm të mundësi të Suka, devion Buljan dhe vjen goli Partizanit. Auto gol shtip e Buljan. Rikthehet në përsi skuadra e Kuqe. Shkëm pasimin ato pas shpinë mjaft mirë James brenda zonës. Goditja dhe barazim 2-2. Spektakolar James Adeni. Realizon një gol fantastik. Grafsir Mazrekaj, shpet majtë e goditë dhe realizohë mentor Mazrekaj. Rikthehet në përsi skuadrën e Partizanit. Nga distanca jo tentativë dhe Vuja Edirovic nuk arrin ta ndalë. Për balë Mushicës Karioka, ka zhbllokuar rezultatin. Kërkon kombinimin me Gavën, Gava tenton të goditje! Super gol Orkes Gava, minuta e 87. Fitoria e të Kuqjve do të rrisë për qëndrimin e kampionve të Skënderbeut, që në shtëpi për balë Vllaznis do të marrin fitoren e 8 në këtë kampionat. Për sërin skuadra Vllaznis, insistue se në këto minuta është Sefa, kjo topi rezikshën dhe 1-0, ka ardhur goli avantajit, realizon Sebastian Soza, në minutën e 11, Skënderbeu 0, Vllaznia 1. Vazhdon të insistoj skuadra e Skënderbeut Progni, me kokë kjo goditë dhe vjen goli barazimit, Hamdi Salihi. Nuk feston golin, Hamdi Sali 1-1, minuta 18, barazohet gjithçka në Korçë. Salihi realizon 2-1 Skënderbeu, Hamdi Salihi. Mund të mirë ndërkohë është Olainka, Peter, Olainka, 3-1, ky është goli i fitores, goli i 3 pikve. Përfundimi i këtij takimi mbyll llogarit për javën e 10 dhe konfirmon Partizanin si kryesues. Me përfundimin e javës së 10, kampionati do t'ia lërë skenën të gjithë ekipit kombëtar që ka në dispozicion një miqësore ndaj Gjorgjisë. Ndeshja pritej të kurorëzonte festimet për kualifikimin e bujshëm të kuqezinjve për në finalet e kampionatit evropian, por atmosfera në Qemal Stafa nuk do t'jetë as festive dhe as miqësore. Një sjellje e tillë nga ana e tifozëve do të ndikojë edhe në paraqitjen e skuadrës, që vetëm në fund do të evitoj humbjen. Basha goditja, është rrjet. Është rrjet. Me jen Basha. Alleshi goditja. Ho! Ho! Të gjithë në kamp, ishte një super, super sokol si Alleshi. Më njëherë pas këtij takimi, kampionati rikthehet me javën e 11, që në letër duket favorizuese për kryesuesit. Të mërkurën e 18 nëntorit, luan fillimisht dy takime, Vllaznia Teuta dhe Tërbuni Bylis. Shkodranët luajnë ndeshjen e tyre të parë në shtëpi, por licencimi i stadiumit të Reshit Rusi nuk do t'jeti mbarë për vendasit, pasi do të dalin të mundur për balë Teutës. Bedar Odo, niset Odo për balë Dragojevic, 0-1, zhblokohet sfida, Bledar Odo. Minuta e 57. Ndërsa në Puk, rezultati do të kaloj në plan të dytë për shkak të sjelljes së futbollistëve në fushën e lojës, për të cilën do të rikthehet në skemë komisioni etikës, duke dhënë dënime të rënda për lojtarët e të dyja ekipeve. Pa u shuar polemikat për këtë ndeshje, në Vlorë zbresi në fushë Flamurtari dhe Partizani, të kujt shihen si favorit, por 90 minutat nuk do të mjaftojnë për të marrë fitoren e 10 radhazi në këtë kampionat. Besuar dhe ti, po shkoni pasim, jahtë të zhjuar brënda zonas, trashim e këtë krosim në shtetë të dyve, pas goditja, pas dhiu, që falu bet? Kjo është e mundësia, më mje për skuadrën e Partizanit. Dhe në distancë, fare të afërt, Astrit Fazliu. GP, ka i top të devijuar, dhe pas hoqa ka ndalur, largon Fesu Lau në goditja ka këndi. Dhe në këtë qastë vjen në sjelizimi Emilion Sinos për fundon në barazim takim mes Flamurtarit dhe Partizanit, një pik shprese për skuadrën Vlonjate, ndërko që ndalet më në fund dhe Partizani pas nën fitoreve radhazi. Ndalesa e kryesuesve pritej të shfrytëzojnë nga Skënderbeu,
por për balë rivalve më të fort të viteve të fundit, suksesi do tjetë një misioni pa mundur. Palaci, rikëtejnë topin në zonë, Malota ka ullë më pas Mateo Fima, vjen goditja dhe rreti më zero, realizohen Brasiliani, Mateo Fima, kuksin e përsi. Një veri kërëzim dhe është mjaftë mirë e topë për Mateo Sliman, brënda zonë për bërë tjerë Lima, godet dhe 2-0, 2-0 Kuksi, sërish Mateo Sliman. Topi rëzikshëm në zonë, ka i devime kuk dhe realizohen skuadra e Skënderbeu dhe Peter Ola Inkën, rikëthejën e lojë kampionat. Ndeshje e fundit e javës do tjetë ajo mes Tiranës dhe Laçit, që do të mbyllet me rezultatin 0-0, duke ndalur në këtë mënyrë efektin daja për Barda Blut. Shumë i lartë topi. Ky devim e Koki Muçës dhe çfarë shansi sa pranë afrohet golit Tirana. Godinë fort. Duart e Bakaj të vëmendshëm. Do të thotë pa fituese pasi gol kjo sfidë. Java e 12 vjen me një kalendar të favorshëm për Partizanin kryesues, por edhe kampionët në fuqi. Në këto kushte, vëmendja zhvendoset më së shumti tek zona europiane. Agenda e ngjeshur e korçarëve vijon me ndeshjen në shtëpi përballë tribunit. 90 minutat do të jenë tuajse një shëtitje. Topi për Jair, mjaft mirë në krahun e djathtë, Gerard Progni prit krosimin i në shtymë 2 dhe 1-0. Hamdi Sali, golin 9 sezonal për Shkodranin. 31 veçari, nuk duhet më vlerësuar. Berisha, tenton godit e topi devijuar, 2-0, Bernard Berisha, një topi devijuar nga Lila, në minutën e 19. Përgohë qip du, Progni, goditja, 3-0, Gerard Progni, Sali, Progni, kërkon apsirën, finde, Progni, topi devijuar, 4-0, Gerard Progni, minuta e 90. E hëna e 23 nëntorit do t'jetë maksimalisht e ngarkuar, pasi në fush do t'jenë të gjitha ekipet e tjera. Në orën 14, luajnë paralelisht Byllis Tirana dhe Laçi Flamurtari, 90 minutat e të cilave do të nxjerrin fitues Barda Blut dhe Kurbinasit. Vjen krosimi, është i lartë, është aty Fustar, goditja 1-0 Flamurtari, Ivan Fustar. Provon me këtë goditje super gol Elis Bakaj. Velia me këtë krosim, Alilaj, nuk arrit të fitojë golin. Nuk eviton këtë gol Argent Alilaj, barazohet rezultati 1-1. Velia dhe Alilaj, niset kapiteni, ka realizuar. Ka realizuar në minuta 84 për mbys rezultatin skuadra e Laçit. Ndërsa në orën 17, emocione do të jenë mjaft të forta me takimet Teuta Kuksi dhe Partizani Vllaznia. Në Nikodovana, Dursakët marrin një fitore të madhe ndaj një rivali direkt si Kuksi. Goli i ditës jo vetëm do t'i jap 3 pikë të vëra vendasve, por do të vulos edhe fundin e trajnerit Marcelo te Kuksi. Tila ka kthyer në një tetë në zonë, pas ka mundësi dhe Kuksi, goditja në rreth 1-0. Realizon Bruno Dita. Është ai që kalon në përsi skuadrën e Teutës. Ndërsa në Qemal Stafa, të kuq do të vuajnë deri në sekondat e fundit, për të gjetur fitoren e shumë dëshiruar ndaj Shkodranëve. Suka e prit atje. Në Fasliu me kokë, marë fund, në 10 minutë, 1-0, Astrid Fasliu! Këto rezultate jo vetëm konfirmojnë Partizanin si kryesues, por i japin edhe më shumë besim për të fituar titullin kampion. Të njëjtën e 26 nëntorit, kampionët e Skënderbeut do të jenë mysafir në Stamboll për të luajtur ndeshjen më të rëndësishme të fazës së grupeve në Europa League, por ndaj Beşiktaşit, ëndra e madhe nuk do të realizohet. Ismail Rosimi di me kokë dhe realizon e pabesueshme çfarë goli Gent Tosun. Kam paksa të zhbilancuar në mbrojtje. Rapimi shpejt i GK-n të re, Radas. Në kohë shkojnë çfarë mundësie, Gent Tosun. Realizon golin e dytë. Ndërkohë, të shtunën e 28 nëntorit, në ditën e festës së pavarësisë, kampionati luan javën e 13 sipas këtij kalendari. Do të jenë 4 takime që luhen paralelisht dhe secila prej tyre do të ketë nga një fituese. Goditi nga këndi e para.
para për Shkodranën dhe treta takimit. 1-2 numri tyre, krosimin e shtyllën e dytë Cicmil dhe 1-0. Stefan Cicmil nuk fal. Kjo Mazrekaj për pastion në jote zonë, kjo në apsi me pas Mazrekaj, ka goditur dhe realizohet me në tonë Mazrekaj, në minutën e 24, Kuksi 0, Partizani 1. Pritet krosimi, topi vjen në shkon në këmën e Shumbinës, godija me të majtë të traversa, topi është aty, Cinari, 2-0, Vlasnia, Eraldo Cinari. Pasimo prava Gava, krosimi në rizonës, Ronajnë nuk arritë do të bonu pasu, Shmeri godet, realizohet. Renato Ishmeri, shto ko sfida, 1-0, realizon Byris. Klubi që ka kaluar në kraun tjetër shkalla, s'kush nuk e ka pregur. Një tjetër arkim, drejtë qëndrës dhe, shikojmë, është gol, është gol i regull. Skuadrët e Utës ka kaluar në avantaj, një arkim në Mosgaboj i Maganit. Kalaja, nxjerr mirë në kraun e djathtë, Fabri për Cinari në kundër ko, Sefa! 3-0, super aksioni i Vllaznis. Kapir gëbruar, sërish Kalaja afro dhe Bardulla, Kalaja e pashaj, topi që kthehet, Cinari! 4-0, Eraldo Cinari! Më i kënaqur nga të gjithë, do të jetë Sulejman Starova. Kjo është tonë vlerat tona, sepse Kuksi në fushën vetë është i pa fyshëm, e ka të regu me gjithë skuadrat. Edhe kjo është një krejësime e madhe që morëm një fitore dhe e kundështari që është një skuadër kompakte në fushë vetë, plot me letar qëtësor. Ndërko, java e 13 do të kulmoj me kryendeshjen Tirana-Skënderbeu. Dy skuadrat do të zbresin në fushën e lojës pas ditën e 30 nëntorit për her të parë në stadiumin Selman Stërmasi të rekonstruktuar. Vangjeli, shikojmë një dalë mjaftë një në kronët djatë gjithë, Krizi Vangjeli e viton në rrujën e Ojalajt edhe një titër. Vangjeli e bënd një qka mjaftë mirë, në pas së krosimin në zonë, godit me kokë dhe realizohen Andi Salihi. Në e përsi, skuadra e Skënderbeut, shënon dhe nuk feston Andi Salihi. Në shpërbal portierit, Ola Inka, topi që këthe dhe në pas Karan, në rrujëja e portierit, Berisha, shërben e qenë në pas goditja, në rrujët 2-0, realizohen Sabien Lilaj. Kjo është goli që vullos e përsi në skuadrës Skënderbeut është minuta e 72. Liset Bakaj vjen në tre këndër goditja, realizohen Elis Bakaj. Rjap gjithçka në Selman Stërmasi. Për Mireliosën, kjo fitore do të konsiderohet një bonus i rëndësishëm për objektivat e skuadrës së tij. Ne duhet ta kishim pastruar më shpejt ndeshjen, që në fillimet e pjesës dytë me raste të humbura, ti shënosh Tiranës dy gola në fushë të saj edhe me kushte shumë të mira siç ishte bërë ky stadium i bukur sot. Mua më tensionoi akoma më tepër për faktin sepse ne kemi pretendimet tona për vazhdimsin. Pas ndeshjeve të kësaj jave do të ketë një dallim me skuadrave në tabelën e renditjes. Me nxitimin për të mbyllur llogaritë e pjesës së parë të sezonit, kampionati i 77 do të luajë takimet e javës së 14 në mesjavë me kalendar ku kryesuesit janë dukshëm të favorizuar. Të mërkurën e 2-dhjetorit të parët që zbresin në fush janë Laçi Vllaznia dhe Flamurtari Kuksi. 90 minutat e këtyre sfidave do të respektojnë parashikimet për fituesit e tyre. Kalvizje në zonë, Veliaj në shtyllën e parë, topi devijuar, realizon Arsid Kruja. Ko, shkoni të dalë mjaftë mirë të Mateus Lima, se edhe jetë Lima i ndjekur nga ana e Pashajt. Lima, vjen krosimi, ka i devijim dhe realizon skuadra e Kuksit, Ivan Fustar. Meto Veliaj, shmang dhe rrën e kundërshtarit, Veliaj, krosim në shtyllën e parë, dhe qëmë tu, nuk arrit të largoj topin Marku, është Valdano Nimani, a i që ka realizuar. Ndërko, në Qemal Stafa, kryesuesit e Partizanit do të presin tërbunin. Një ndeshje që luet me një drejtim, dhe mysafiret bëjnë rezistencë vetëm në pjesën e parë. Kraun e majtë është Kalari, i larë krosimi i brënda zonës, Ibrahimi, topi është aty, goditja 1-0. Realizon Partizani, Labinot Ibrahimi. Konta nësoj vetë mja firma Zreka, pasin dhe Racic. 2-0 Partizani, Stefan Racic. Bardi, Mazreka i mja firmi kombinimi për banë portierit. Hagjo, porta është bosh, kë goditje 3-0. Gjenë më në fund golin, Gjevair Sukaj. 3-0 Partizani.
prodhur Nančić. 4-0, pa mësueshme. Se si ka qenë vetëm për ballë portierit Stevan Nančić. Një ditë më vonë, luhet paralelisht në Durrës dhe në Korçë. Kampionët do të kopjojnë rivalet e Partizanit sa i takon shifrave të fitores. Berisha. Një krosimi Berishës brenda zonës, Progni! Realizon Skënderbeu, 1-0, Gerard Progni. Para të bilon një firtek Olainka, brenda zonës i Gerjani, Olainka, prapa Bazi, 2-0, realizon dhe Leonida Bazi, 2-0 Skënderbeu. Gjair në kram në djatek Progni, njën e to brenda zonës, Sali e kanë kontrol, këthes e ti, po pas Berisha godet në rjet, 3-0, Bernard Berisha. Kërkon të nëzojmë, japir Bernard Berisha, kërkon atë pasim dhe shtë në rjetë më në fund, Hamdi Salihi, 4-0, skuadra e Skënderbeut. Ndërsa Teuta dhe Tirana do të konfirmojnë edhe njëherë rivalet e njëra tjetrës në garën europiane, në një 90 minutës që mbyllet pa fitues, por që nisur nga rastet e krijuara, tri pikët kishin shanse për t'i marrë secila prej tyre. Java e 15 vjen me të tjera llogari dhe me një kalendar ku në fokus është derbi i kryeqytetit, me të veçantën që pas shumë vitesh do të rikthehet të luhet në Selman Stërmasi. Takimet e para të javës do të luhen në skajin më verior të vendit, teksa Kuksi do të presë në shtëpi Vllaznin, ndërsa në Puk, Vendasit luajnë shanset e fundit të mbijetesës përballë Flamurtarit. Fundi i 90 minutave do të bëjë të buzëqeshin ekipet vendase. Për Karapicën e mirë nga firma Malindi, kontrolli i tubit Malindi, 1-0. Zhbllokon sfidën Tërbuni. Pjesa më tepër ndërkohë këtu Dragojevi sopi qendron aty Asari. Më në fund zhbllokon rezultatin e Don Asari, një gabim i Andrija Dragojevic. Ndërkohë në Korçë, Skënderbeu do të mposhtë me lehtësi Laçin, duke i dërguar në të njëjtën kohë një mesazh kryesuesve të Partizanit. Progni eviton hyrjen e Sevgjinit, më pas ky top i lart devion godet me kokë dhe realizon Olainka. Zhbllokon sfida në Korçë, Skënderbeu 1 dhe Laçi 0. Ana Berisha insiston në krahun e Maj Berisha, vjen krosim në zonë Olainka, Sali, topi që devion të 2-0. 2-0 realizon Andi Salihi. Berisha, në të duel shpejtësie, mjaft me Berisha, porta poshtë, godet e shënon, Bernard Berisha, 3-0, Skënderbeu. Pas tik të Berishas në kraun në majtë, Berisha vjen pas timin në kraun të dhe, Sali, 4-0, Skënderbeu. Të hënën e 7-10-orit, stadiumi Selman Stërmasi do të hapë dyert për të pritur derbin e kryeqytetit, që për shumë arsye nuk do të ketë shkëlqimin e ndeshjeve të fundit. Për më tepër, edhe loja e të dyja ekipeve nuk do të ngjitet në lartësinë e një viti më parë, teksa rastet për shënim do të jenë minimale dhe spektakli do të mbetet ekskluzivitet i tifozërive. Golat e vetëm të ditës do të shënohen në Ballsh, aty ku Byllis i Vendas do të marrë një fitore shpresë ndaj Teutës. Xhelil Hasani do të jetë vetë ai që kryen këtë goditje këtu Muçaj. Do bësh aty, vjen goli. Ardit Hoxhaj. Zhbllokon rezultatin e pa pregatitur mbrojtja e Niset Hodo. Odo, ka pritur Ruçi, më pas Musta. Në Kovones të rriqet prapa skuadra e Byrisit. Peposhi prit krosimi, ti topi vjen i lart në zonë, largon Musta në zonë Ardit Hoxhaj. Goditja, super gol! Super gol Ardit Hoxhaj. Minuta e 93 vjen ky super gol. Rezultatet e javës së 15 do të bëjnë që rivaliteti të arrijë pikën më të lartë, si për sa i takon kreut, ashtu dhe zonës europiane e mbijetesës. Nëse java e 15 shkoj në favor të Skënderbeut, kalendari javës së 16 në letër pritej të balancon të gjithë shka për të kujqt. Kjo pasi fillimisht, korçarët do të luanin ndeshjen e tyre të fundit në Europa League, teksa në Elbasan Arena do të përballeshin me rusët e Lokomotivës së Moskës, ndaj së cilës do të fusonin dhe humbjen e 5 në këtë kompeticion dhe njëkohësisht do të shpenzonin energji para një sfide delikate me Teutën në Niko Dovana. Të shkasa e këtë topi qëndër Tarashov ka provuar goditjen me të majtën dhe arin të realizoj golin e avantajit në minutën e 18.
shkoni këtë top, Njase dhe ndëshkon, ndëshkon Skënderbeu me golin e dytë, tjetër top i humbur, me shpejtësi është Samedov, Samedov dhe realizon golin e tretë. Të shtunën e 12 vjetorit, dy sfidat e para do t'jenë ato të Laçi Kuksi dhe Vllaznia Tërbuni. Për Shkodranët, fitoria do t'jetë një detyrim dhe do t'a përmbushin atë, ndërsa emocionet më të mëdha vinë nga dueli i Kurbinasve dhe Kuksianve. Sefa e merë topin, Sefa provon korridori për Çinarin, për balë portierit, 1-0! Eraldo, Çinari! Laçi në pozicion mjaft të njohur për të, ndërkohë James brenda zonës, goditja në rrjet 1-0 në minutën e 47. James Adeni. Pasimi në krahun e djathtë për Zyrë Arbi, pozicion i rregullt Arbi, Arbi është në zonën tonë të krosim Ahmeti. 2-0. Berat Ahmeti. Hasani. Vjen krosimi pak urma pas Hasani, godet të shënon Barazon Kuksi. Ndërkohë fill pas tyre në Qemal Stafa do të përballen Partizani dhe Bylis. 90 minutat do të duhet të ishin një shëtitje për të kujt përballë një kundërshtari që mezi kishte sajuar një formacion, por fusha e lojës do të rezultojë një surprizë e hidhur për vendasit. Tu provon skuadra e Bylis si Mela brenda zonës, ka këtë mundësi, godet pret Albano Xhon pas, vjen goli avantazhi, realizon Bylis, minuta 15. Tubi lërgot për një qasë, por vion djetë sërish aty kërë rëveshat, Ruqi pas i gurdo, pas rëmbuj, vjen goli barazimit, realizon skuadra e Partizanit. Një ditë më vonë, luhet fillimisht në Vlorë, një klasike si Flamurtari Tirana, që për shkak të opozitave të dyja ekipeve nuk ka interesin e mëparshëm dhe që do të konfirmoj e përsinë e Bardhebluve. Bakaj, Bakaj mbështet Karabeci, Bakaj sposot në qendrën tonë hapësirën goditja Elis Bakaj. 0-1 rezultati. Elis Bakaj pozicion i rregullt, Elis Bakaj është në zonë, Elis Bakaj finte ti Bakaj. Bakaj kërkon me të majtën. 0-2. Vëmendja e opinionit sportiv do të jetë fokusuar në Niko Dovana, aty ku Teuta dhe Skënderbeu do të dhurojnë spektakël në harkun e 90 minutave dhe do të evidentojnë edhe njëherë klasin e pakonkurueshëm të një goleadori si Hamdi Salihi. Teora Inka driblon dhe ilën, vjen pas krosimi Sali në rrjet 1-0. Hamdi Sali. Me këtë rezultat, kreu i renditjes do të ndahet nga Skënderbeu dhe Partizani. Në një kampionat ku janë të portretizuara qartë skuadrat pretendente për titull, kalendari i javës së 17 merr vëmendje maksimale për shkak të duelit direkt mes tyre, ashtu si që takimet e tjera ofrojnë të tjera emocione. Të premten e 18 vjetorit, java do të ngrej si parin me takimin Teuta Laçi, që në respekt të marveshjes mes dy klubeve do të luet në stadiumin e Kurbinasve, dhe fundi 90 minutave do të shoh fitues të besuarit e Armando Cungut. Nise James Godet prep Moçka, më pas përfundon rrjedhën e top. Ndërkohë një ditë më vonë do të jenë tre takimet që luhen njëkohësisht, me të veçantën se nuk do të ketë asnjë fitore të skuadrave vendase. Mendesializimi i gjyqtarit dashmë nise të Bruno Telushi, pret Jafmir Ruçi më pas në dy kohë. Mban kontrollin e topit Hoxha, provon të shërbejë në qendër, nuk e largon dot Asani, më pas Niaz Lena, 0-2 Flamurtari. Peter Peposhi, tash për këtë mundësi shërben në qendër Peposhi. Shënon Bylis, ngushton avantazhin e Flamurtarit. Jubrin e Shametin, Drami, sot në qendër ka hapësirën Drami, shmang dhe portierin 1-0. Arbër Drami. Flamurtari tendon të pasimin në qendër Lushtaku, merr me frikë kontrollin e topit, sposton lojën tashmë për Hoxhën. 1-3. Vjen pas këtë tentativ. Kushton sërish diferencën. Bili. Erik Flores, krosimi vjen i lart. Lima nuk arrin në shtunën e dytë, ka kthen Lima. Barazohet rezultati. Ndërsa ora 16 do të kulmoj me duelin e kryesuesve Skënderbeu Partizani. Stadiumi do të jetë i mbi populluar dhe dy skuadrat do të prodhojnë një reklam të shkëlqyer për kampionatin ton, por në fund edhe një fitues. Pikë shkëra trokni, tutje kosim, ai cili vjen i lartë në zonë për Ola Inka! 1-0 Skënderbeu! Realizon Peter Ola Inka! E veçanta e kësaj ndeshje, lamtumira e nigerianit Peter Ola Inka, i cili shfaqet mjaft i emocionuar në fundin e sfidës. Rezultatet e kësaj jave do të sjellin ndryshime të rëndësishme në tabelën e renditjes. Kampionati i 77 do të mbyll pjesën e parë të rrugëtimit të tij me takimet për javën e 18, të cilat do të luhen të gjitha të mërkurën e 23 dhjetorit, sipas këtij kalendari.
janë tre takimet që luajnë paralelisht në orën 14, në të cilat do të shënojnë 10 gola. Prej tyre do të shpallen fitues Tirana, Laçi dhe Vllaznia. Tu arbitri tenton më njëherë pasimin për Shtubinën e ul dhe 1-0. Jenë kërësimi lartë brenda zonës, kjo goditë me kokë dhe realizon Gentian Muça. Sefa pret jashtë zonës, Erik Thene edhe njerë, drejt Çinarit, kjo rrëveshat dhe super gol e Raldo Çinari. Shmangë dhe fmirë James, dhe një shmangë dhe fmirë Milenkovic, u pas pasimin e qëndër, Limani. Njerë vetëm e 11 metrë, nise James, 2-0, Laçi. Këtë mundësime pas këtë nativë. 3-0 Laçi. Arbri në gjenë mjaft mirë në zonë. Arbri, arbri, pasimi dhe Çinari. Dale që në njësja e tentative ti. Një gjenë Olsi Gocaj. Provo me të godin e Gocaj. Super goli Olsi Gocaj. 1-10, eksaktu Pepa. Pepa për balë portierit. Rjap takimin. Brunild Pepa. Krosimi dhe kare apur takimin. Byris në këtë godinë nga këndi, minuta e 88. Ndërkohë në orën 17, dueli i pak ditëve më parë me Skënderbeut dhe Partizanit do të vijojë në distancë. Me Korçarët që gjejnë në Vlorë një flamurtar të transformuar dhe të kuq që presin në Qemal Stafën e boshatisur Teutën. 90 minutat e fundit të 2016-s do të flasin me gjuhën e surprizave. Greca i afrohet zonës, Kike Greca pritet pasimi fundit dhe ka realizuar Lena, flamurtari në avantazh. Qajmë. Djenë goditja, 0-1, pe fazire që më shtafa. Kje topi lartë dhe profundonë rjetë që non Peter Olainka. Ja frojtë zonës, topë për përra saj dhe shko në rjetë që non flamurtari. Greca. Kjo goditje në rjetë, fantastik, Bruno Telushi. Humbjet mbjellin zhgënjim tek skuadrat kryesuese dhe do të përshpejtojnë ndryshime të rëndësishme. Muaj janar do të jetë tepër intensiv për klubet më të mira të kategorisë superiore. Kryesuesit e Skënderbeut do të realizojnë dy transferime të bujshme, me Oljainkën dhe Berishën duke përfituar një shumë rekord të ardhurash. Ndërsa zvendësimi tyre do të marrë kohë, tratativa të shumta, shpenzime, por jo cilësi. Partizani do të anis vitin e ri me ndryshime të rëndësishme, me mbrejtjen Starova që do të shkurorzohet nga të gjitha përgjegjësit për të zvendësuar nga italiani Andrea Agostinelli në stol. Në një ritëm me ta është dhe Kuksi që konfirmon Klodian Duro në stol dhe tenton të fitoj kohën e humbur me një merkato të goditur. Teuta mjaftohet me afrimet e Lenës dhe brazilianit Jonathan. Tirana i beson dy brazilianëve enigmatik. Vllaznia realizon blerjen më të rëndësishme, trajnerin Armando Cungu. Flamurtari rinis edhe njëherë gjithçka nga e para. Laçi rikthen Stavrinicën dhe ruan të njëjtin grup futbollistësh, ndërsa Bylis dhe Tërbuni do të transformohen në një përqindje të madhe. Prova e pare ndryshimeve të kryera do të jenë takimet çerekfinale të Kupës së Shqipërisë. Takimi i hapës i tyre do të jetë Laçi Partizani, aty ku vendasit do të marrin një fitore të pastër. James, topi rikuperuar, James, e ka fshirë në goditja, 1-0, James, ADNI, minuta 29, u Gabon, Filipe Gomez, James, kërkon fshirë në sërishën të repozicion, 2-0, James, ADNI, minuta 65. Sfida e dytë luhet në Durrës, me Teutën që paraqitet kompetitive dhe në këtë kompeticion. Nuk arrin të argojnë domiletat e skuadrës e Kuksi, me pasë është kjo mundësi goditja, në rjet 1-0, realizohet skuadra e Teutës. Është Hila! Një ditë më vonë, fillimisht luhet në Shkodër, aty ku Vllaznia dhe Skënderbeu, pavarësisht përpjekjeve, do të ndale në barazim 0-0. Ndërsa në takimin e fundit, Tirana do t'i rëmbej fitoren flamurtarit në çastet e fundit të sfidës. Fiki Mandika me pasimin e dhënë për Bakaj, brenda zonës, gjithi Bakaj, eviton njërën e portirit, ka i top të këtyr dhe pas ke mundësi, 1-0! Realizon skuadra e Tiranas me Arjen Malajn! Megjithatë, me kampionatin në Prag, gjithçka amortizohet dhe në fokus janë takimet e javës së 19 që premtojnë emocione të forta. Të shtunën e 30 janarit, kampionati 77 do të nisë fazën e tretë me dy takime që luhen paralelisht në Shkodër, Vllaznia Skënderbeu dhe në Puk, Tërbuni Tirana. Goli i parë i javës do të mbajë firmën e Elis Bakajt. Kryeja hapësirën Gjergj Muzaka, shmang prem dhe në zonë Muzaka, pasimi për Willi, atopit e vjohet, Elis Bakaj, shblokon rezultatin
goli i 6 sezonal në minutën e 10. Vendosur për një faul male, ndërkohë Martin e çon në krahun tjetër Marku Goditja, 1-1 rezultati. Erazh Marku ai që barazon. Shkoni avancimi mjaft i mirë në krahun e majt, provon ndriçim shtubina brenda zonës, pasimin në qendër Goditja realizon vështira. 1-0 ka shënuar Armin Kalaja. Këtë vjetë krosim, është i ullë të topi. Dhe kjo të tativ Gjergji Muzaka, shtylla dhe rjetë Gjergji Muzaka. A i që rikëthen avantajin e parë dhe fluve. Bakaj Hugo Karan në shtullën e dytë. Për smajni kjo goditje, Kuka, to pesh aty Karan, traversa, Gentian Muqa. 1-3 rezultati, Gentian Muqa, a i që realizon. Në fundin e të dyja sfidave, festa më e madhe zhvillohet në Shkodër. Aty ku vendasit kanë marrë mesajin se mbijetesa nuk do të vjetë në diskutim. Ndërkohë, humbja e korçarve karikon në maksimum rivalet e Partizanit, të cilët do të marrin një fitore të rëndësishme në shtëpi kundër Laçit. Largo Trashi, topi sërish pak i ullit, ka i devinu, pas Goditja, në rjetë 1-0, realizon Stevan Laçic. Ka i top të mardë, ka i mundësit shkëllqyër, Emiliano Vila, shkëllë që si vjetë për balë portierit, Emiliano Vila, për balë Vuja Dinovic, Vila, për të Goditja, e cira vjetë dhe 2-0, Emiliano Vila! E Vila ka në program dy takime që do të flasin me gjuhën e vendasve. Fillimisht, fitoria e Kuksianve do tjetë më e thjesht nga parashikimet. E se duke do të provoj vetë Emini, Godet, realizon, Izahir Emini, i pari gol në kategorinë superiore. Një kërësimi lartë brenda zonës, Emini me kokë, realizon të dytin. Izahir Emini, Kuksi 2, Byli 0. Kërësimi Kariokës brenda zonës, ka ndevim dhe përdo në rjetë, Matijat Vornegovic. Ndërsa në Vlorë, flamurtari rëmben 3 pikë të arta ndaj të Utës. Dhe shkoni këtë dalë të shpejtë e Grecës, një të zonës Grecë, përbën portier, ka këtë dhe realizon Grecë. Isa po futur në fushë e lojës, Bedri Grecë. Kalon e përsi skuadrën e flamurtarit. Rezultatet e javës së 19 do të sjellin ndryshime edhe në tabelën e renditjes. Me skuadrat e ngjeshura në tabelën e renditjes, çdo sfidë merr një vlerësi maksimal, veçanërisht java e 20 që prezantohet me shumë përballje direkte. Java do të startojë me takimin Bylis Tërbuni, që në harkun e 90 minutave do të dominohet nga vendasit. Ati drejt portës, në shtyllë dhe në rjetë, 1-0, zhblokohet sfida. Në skuadrës së Bylisit mjaft i shpejt, Ardit Hoxha, drejt zonë Ardit Hoxha për balë, një Goditja, 2-0, dyfishon avantajin. Shpër Bylisi e merdi një tjetë, Edmilson provon dhe 3-0, arin që noj sërish Bylisi. Shpër Hoxha shkëm shtë arrit, kryoj skuadra e Bylisit pasimin e qëndër, Varea, 4-0 Bylis. Shumë më tepër emocione dhe spektakël do të duroj përballja Partizani Flamurtari, që do të mbyllet me një rezultat befasues. Me pasimin e dhënë pas spinë, po Lushtaku shkon këtë dalë shpejt. Lushtaku përball portierit shpen në krahun tjetër. Hoxha, Godet dhe shënon 1-0 Flamurtari. Çfarë aksioni! Qendër që timen Tomas Reka provon një vertikalizim. Topi shpër Kalajin, shpejt në pas Idi Bath në pozicion të rregull. Ka kthyer Sukaj! Godet barazon. Xhevair Sukaj. Në minuta e 89. Ndërkohë, të dielën në mesditë luajnë paralelisht Laçi Tirana dhe Skënderbeu Kuksi. Në Korçë pritet një reagim pas humbjes me Vllaznin dhe në fokus do të jetë sulmuesi James i bler nga Laçi. Kombinimet e tij me Salihin do të jenë një element i rëndësishëm për fitoren ndaj Kuksianëve. Gotullot ai vjen më pas krosimi për Salih. Godet dhe shënon. 1-0 skuadra e Skënderbeut. Hamdi Salihi. Edhe një titari bje më pas ky shërbim. Topi që devion më pas është James. Bën gjithë shka mja firë Godet dhe 2-0. James Adeni realizon. Shkëm të mundësi mjaftë mjë Lemini. Vjen në kjo mundësi dhe më pas Goditja në rjetë Vornekovic. Realizon skuadra e Kuksit. Përvon Bakaj me të Goditje. Ka qua në rjetë. Realizon Elis Bakaj. Minuta 6:15. Emisari të dëmtuar, por vjen rregullisht loja. Përvohet kjo pasim Muzaka. Ka përduar rjesht në rjet bashkë me topin. 0-2 Tirana. Shkojmë me vertikalizim për Amdi Salih në pozicion të rregull. Del Kupsi, por Salih. Godet të shënon golin e tretë. Fantastik Amdi Salih. Fukuit
dhe nis me një përpara, Hugo Almeida është i rregull pozicioni, i vetëm përballë portierit Hugo Almeida, godet dhe çon në rjet, realizon të tretin Tirana. Fitoria në Laç mund të konsiderohet nga pikat më të larta në sezonin e Bardhë Bluve, ndërsa java do të mbyll llogarit me takimin të Uta Vllaznia, që do të shoh fitues përsëri të besuarit e Maganit. Rezultatet e javës së 20 do të konfirmojnë Skënderbeun si kryesues të vetëm, Tirana favorite në zonën europiane dhe Bylisin që rihap garën për mbijetesë. Java e 21 do të ketë të veçantën se do të luhet e gjitha të shtunën e 13 shkurtit, si dhe me sfidën tërbuni Skënderbeu që për shkak të kushteve atmosferike do të zhvendoset në Qemal Stafa, por edhe me përballje direkte. 4 nga takimet do të luhen orën 13 dhe 12 golat e shënuar do të jenë momentet më të bukura. Goli i Shkodranëve do të jap një pikë të rëndësishme Vllaznisë, por do të ndikojë edhe në garën për titullin kampion, aty ku Korçarët do të fitojnë terren ndaj të Kuqjve. Ai s'u marr për sipër të ekzekutit të vendit dhe në kursimin drejt zonës tentativa drejt portës. 0-1 zhbllokohet sfida. Kursimi brenda zonës, të plagon me kokën pas Sali, godet në rjet. Realizon Hamdi Sali, minuta 11. Kalon përpara skuadra e Skënderbeut. Këtë mundësi është i Zahir Emini drejt zonës tentativa të goditje, 1-1. Barazon Kuksi. Ibrahimi provoni goditje dhe i top që mbetet aty, Racic me kokë, ka realizuar Stefan Racic. Çfarë bevasie! Brenda zonës tek Sali, pasimi në qendër Progni nuk arrit të pasja del. Hamdi Sali. I dyti gol i këtë ndeshje, 0-2 Skënderbeu. Skuadrës niset Muzaka përballë Frashit 1-0. Zhbllokohet sfida me një penalti Gjergji Muzaka. Provoj këtë dalje. Pasimi në qendër të Radhë, pasaj top në qendër, 2-1 Kuksi. Arrin të shënojë një gol me fat, mund themi Erik Flores. Pesi nuk arrin gol, do të ajë top Renatinho ka mundësinë dhe e çon rrjet Renatinho. Pak minuta në fund, një gol e tretë për Skënderbeun. Krosimi i lartë drejt zonës, gështohet nga ana e Koçit, më pas shikojmë. E ka treguar në portën e tij, 2-2. Barazon Teuta. Gjergji Muzaka prit krosimi, Fukui nuk arrin, do bësh aty Peçi! Çfarë debutimi! Michael Peçi, minuta 89, debutim ëndrash. Topi në zonë, ka i devijim dhe ka balazuar skuadra e Vllaznisë. Realizon në këto momente Tibra. Luhet minuta e fundit kohës rregull teksa Jovanović ka këtë mundësi dhe përballë Shit Godet dhe realizon Jovanović gol i parë. Sfida e fundit e javës do të luhet në Vlorë, aty ku Kurbinasit do të konfirmohen edhe një herë si makthi i flamurtarit. Bardhezin t'jepet ky top Çetković, shmangë portierin Çetković. 0-1, kalon përpara Laçi. Rezultatet teknike të javës së 21 krijojnë një konfigurim të ri dhe në tabelën e renditjes. Fill pas javës së 21, ekipet më të mira do të jenë të fokusuara tek ndeshjet e kthimit për turin çerekfinal të Kupës së Shqipërisë. Të mërkurën e 17 shkurtit, në mesditë do të luhen 3 ndeshje paralelisht, me golin e parë që do të shënohet në Selman Stërmasi. Pra pak e goditje, potente dhe është në rrjet, Bruno Telushi! Lartë dhe goditje e Shametit, në rrjet Ylli Shameti! Një gol mjaft i bukur ky i vendasve! Skërdinja, i do brenda zonës me kokë goditje, shkon në rrjet, realizon Renatinho! I dyti gol Radhazi. Ti rikuperoj topin. Çojm krosimi ka ardhur i mirë në shtyllë parë. Ka parazuar. Masato Fukui. 1-1. Mirë këtu përpara drejt James, ka mundsinë James Godet dhe në rrjet e çon James Adeni. Minuta 56, Skënderbeu 2, Vllaznia 0. Çatë çëndar. Brodë Bardhë Blu, super, super aksion i mrekullueshëm. Kushtrim Lushtaku. Lartë topi brenda zonës, këtë tentativë dhe Shehi arrin të ndalë momentin e parë, por jo në dytin. Ka shënuar skuadra e Vllaznisë me anë të Antonio Markut. Në këtë çaste ka shënuar golin që blen biletën e gjysmë finalës së Renato Balota shkon. Pas maratonës së golave, surpriza më e madhe fiksohet në kryeqytet, aty ku flamurtari rrëmben një kualifikim të rëndësishëm. Ndërsa në mbrëmje, Partizani dhe Laçi do të luajnë një ndeshje të luftuar,
me të kuqt që do të dalin fitues fal një golit të Sukajt. Megjithatë, rezultati final do të favorizojë Kurbinasit, që do të marrin biletën e kualifikimit. Provon Zer Sukaj, mjaft mirë është i rregull pozicioni Sukaj, kalon topin mbi portierin, realizon Gjevahir Sukaj. 1-0. Kalon avantazh Partizani në minutën e 65. Gjevahir Sukaj. Futbolli shqiptar ndihet në momentin e tij më të mirë dhe një tjetër konfirmim do të jenë takimet për javën e 22-të, që në fokus ka dy superndeshje. Takimet e para të javës do të jenë Teuta Tërbuni dhe Laçi Bylis, që ndryshe nga pritshmërit, do të ofrojnë emocione të forta deri në sekondën e fundit. Simi drejt zonës i lartë shkon në zonën e mëpas vin kandidativ 1-0 Teuta. Bilali përballë portierit, Bilali! Çfarë debutimi! Tentativë drejt portës, ka patur devijim mëpas Marku. Në shtyllë dhe në rjet 1-1 Barazon Tërbuni. Lukic vjen krosimi i tij drejt qendrës, devijohet ai top 2-1. Arrin devijuar top, mjaft mirë dërgoi në fundin e rjetës. Ndërsa në Vlorë, Vendasi do të fitojë në duelin e mbijetesës me Vllaznin. Vjen e krosim brenda zonës në shtaku, e çon në rjet, realizon Flamurtari. Minuta 43, kushtrim në shtaku. Niset ai Godet dhe çon në rjet. 2-0 Flamurtari. Bruno Telushi. Gjithsesi, java e 22-të do të fiksojë një nga momentet më të bukura, dy takimet e rivalëve direkt, Skënderbeu Tirana dhe Partizani Kuksi, që do të ofrojnë emocione të forta dhe të njëjtin rezultat. Pas Kuksi, Bafa, 1-0! Gjevahir Sukaj, 11 gol sezonal! Jo të sjellësimi gjyqtarit, niset Andi Sali, vjen na kjo goditje sakt, realizon Skënderbeu në përfshi 1-0! Pas këtyre takimeve, ndryshimet në tabelën e renditjes do të jenë minimale. Kampionati i 77 do t'i luaj takimet për javën e 23 në datat 27 dhe 28 shkurt, si pas këti kalendari. Të shtunën në program do t'jen 4 takime që luan njëkosisht, por vetëm në njërën prej tyre do të shënojnë gola. Karioka, kapsir, vjen krosimin e zonë pas goditja, realizon Izair Emiri. Jo Mikës, Nisë Vasani, vjen goditja dhe ka realizuar. E pasim për Dvornekovic, bërna zonës, vjetë Dvornekovic në kraut tjetër dhe Dona Sani. Pejtër në qësit skuadra i kukësit pasimi për Flores, vjetë zonës Shpan Marko pas goditja, 4-0. Realizon Erik Flores. Surpriza me madhe do tjetë ndalesa e Partizanit në Puk, duke i dhe në këtë mënyrë një asist kryesuesve të Skënderbeut. Por këta të fundit do të vuaj 24 orë më vonë për të marrë një pik në balç për balë vendasve të Bylis. Izu Quku niset për balë Shejt, ka pritur Shejt Izu Quku, 1-0! Për balë Frashit niset Shkodrani, 1-1 barazon rezultatin. Rezultatet e javës e 23, me të veçantën e 4 barazimeve, ruajnë të njëjtën pamje në tabelën e renditjes. Java e 24 starton dhe kulmon me ndeshjen e 3 derbi, por dhe takimet e tjera premtojnë emocione të forta. Mbrëmjen e të premtes, kryeqyteti do të përjetoj një tjetër moment feste dhe entuziasmi, teksa Qemal Stafa do të jetë i veshur me ngjyra të ndezura, por që shumë shpejt do të mësoj emrin e fituesit. Ko shojmë topin e jetë në zonë, me pas këtë i me kokë, ka realizuar Gjevahir Sukaj në minutën e 6. Filipe Gomes, topin e shtu dhe parka i godinë dhe godinë dytë, ka realizuar Ardor Benzulau. Ndërko të shtunën luen tri takime paralelisht, të cilat do të nxjerrin fituese skuadrat favorite. Niset Vrapi me këtë goditje 1-0, Endri Vrapi, i pari gol sezonal. Jam Sali, gol hapësirë dhe një ditë Sali dhe topin e shtyllë më pas goditja, realizon Prokbi. Krosimi i këtij fundrit, Dragojevic nuk arrin Emini dhe 1-1 Izair Emini. Kontrolli pasim të dhënë krahun tjetër pas Prokbi, goditja Salit. Ka realizuar golin e dytë në minutën e 64. Në zonë Marku e largon topin Asani, kjo goditje e shtyllë në rjet. E don Asani një super gol. Lukic vjen krosimi i tij lart drejt zonës, ai topi devijuar 1-0. Takimi i fundit i javës do të luhet në Vlorë, aty ku vendasit do të ndalen në mënyrë surprizuese nga Tërbuni. Vjen i lart topi dhe shkon rrjet të pas. Brenda zonës ka devijim dhe është gol për Tërbuni, barazohet rezultati. Rezultatet e javës do të krijojnë skenar të rinë në zonën europiane dhe atë për mbijetesë.
Kampionati është në momentin e tij më të nxehtë dhe për të rritur interesimin për të do të jenë edhe takimet për javën e 25, e cila do të luhet të mërkurën e 9 marsit. Katër nga takimet do të luhen në mesditë. Në to do të shënohen 7 gola. Shënoi çka është më këtë mundësi shtylla. I vjen ndihmë pas arrit shënoi Vllaznia me anë të Çinarit. Jeni lartë Osimi, Raci, topi mbet aty, Vila, Godet dhe çon në rjet, realizon Partizani. Na pasojmë nga Filti Zullaji brenda zonës, pasimi në qendër dhe vjen goli i dytë. Kalan shërben në qendër për Dibrën, tentativa e Dibrës në shtyllën e rjet. Ka shkon fundore, tenton Grosimi në shtyllën e dytë e Mini. I Zaire Mini. Vjen në kjo mundësi më pas 3-0. Dyca në mundësi për Vllaznin në shmangin të mirë. Dyca! 4-0! Fitoria të kuqve mbjell entuziazëm, por edhe shpresë tek një ndalesë e rivalve. Por kampionët do të marrin një tjetër fitore ndaj Teutës, fal një goli të Latifit. Sali, James mund përfitojë brenda zonës, James! E ka lodhë portierin më pas kjo goditje në rjetë 3-0! Liriton Latifi! Fitoret e kryesuesve krijojnë pritshmëri maksimale për përballjen e afërt mes tyre. Java e 26 do të prezantohet me një kalendar mjaft intrigues, ku secila sfidë ofron emocione të forta. Të dielën e 13 marsit, në mesditë luhen tre takime, ku do të shohim tre fitues dhe 8 gola. Sa të fukuesh, vërtet kërcënues aty, ka një devijim dhe topi që përfundon në rjet në përsi Tirana në minutën e 5. Se fa. Jenë këj krosimi rezikshëm dhe goli barazimit, Cicmil. Shpërblet Stefan Cicmil. Erando Gjaprava dhe Kila, i ka dara i top Jonathan, që më të është i regull pozicioni Godet dhe realizon Bernardo Jonathan. Bardula, topi në zonë, pas Shtupina, topi në rrët 2-1, për mbyt që shka Vllaznia. Ndri qëndrë majt, e qëndo më drejt qëndrës, o pas Godit Jamaganit, shko në rrët. Tenton të krosim për Asanin, arrit a kthejt e Gemini, Goditja, Iza i Remini. Është ai njeriu gol. Ma dalë mjaft mirë Çinari brenda zonës, ka kthyer në qendër pas goditje dhe 3-1. Spektakolar goli. Por skuadra shkodrane realizon Kalaja. Ndyrë zonës Prantiko Dobelli, gjithnjë Ademir. Përvon Godas dhe realizon Ademir Souza. Me ditë lojtarë gjen golin e parë skuadra e Laçit. Ndërkohë sfida e orës 16 flamurtari Bylis do të mbyllet në barazim 0-0. Dhe ku veçojmë kartonet e shumë të marrë në këtë takim. Një ditë më vonë, kampionati ynë do të flasë me gjuhën e tij më të bukur, teksa në Qemal Stafa, Partizani Skënderbeu do të luajë një nga ndeshjet më emocionuese, duke prezantuar vlerat më të mira të futbollit tonë. Dolasa, Racic, ka goditur dhe Orgeci ka ndaj do për të rjetë 1-0! Stevan Racic, ka kaluar për para skuadrën e Partizani dhe shkryen gabimin në fare pak sekonda! Nisët Racic, vjen në sakë, ka pritur Orgeci! Fantastik portieri dhe kapiteni i Skënderbeut! Si për skuadrën e Skënderbeut, Radas, topi rrezikshëm, ka i devijim, topi që bëhet aty dhe pas këtij me kokë realizuar skuadra e Skënderbeut në minutën 89. Përfundimi i javës së 26 krijon një tablo më të qartë për secilën skuadër në tabelën e renditjes. Faza e tretë do t'i luaj takimet e fundit në datat 19 dhe 20 mars, sipas këtij kalendari. Të shtunën, sfida e vetme që do të luhet do të jetë tërbuni Laçi, një takim që do të rezultojë i barabartë. Tashmë Karakaçi me këtë tentativë, 1-0. Shënon tërbuni, zhbllokohet sfida. Sfida me Karakaçin, por s'është për këtë mundësi Nimani. 1-1 barazon Laçi. Ndërsa të dielën në orën 14, do të luajnë paralelisht Bylis Vllaznia dhe Tirana Kuksi, ku rivaliteti do të jetë tipari dallues. Të përdevijuar më pas në atë zonë Kalaja me këtë tentativë 0-1 Vllaznia. Zhbllokohet sfida. Tash Bosh vjen më pas ai krosim dhe godit me kokë ka realizuar skuadra e Tiranës. Gjergji Muzaka në minutën e 20. Shumë topin e lartë në zonë. Ka i devijim pas Flores, ka goditur dhe barazon skuadra e Kuksit. Erik Flores. Ndërkohë në orën 17, Skënderbeu dhe Partizani do të avijojnë duelin e tyre në distancë,
por sërish pa e ngushtuar diferencen mes tyre. Mikset Radas me të goditje, çfarë goli! Marko Radas! Minuta 13, spektakolar! Shëndet gjyqtari, niset Lushtaku godet, barazon, 1-1, kushtrim Lushtaku! Gjusmar Prezoso dhe Lena Ndroku, topi të vijuar dhe 1-0! Idris Bafa! Shënon ashtu si sezone më parë në këtë... Mirë kësimi për të zonës, kjo këtë dhe kokë, shkon rrjet, realizon, si gjithmona i, Hamdi Sali! Niset Hamdi Sali, godet dhe qon rrjet, 3-1! Hamdi Sali! Topi Lion Likës dhe rrezikon shumë, vjen James Adeni. Vjen golin e katërt, skuadra Skënderbeut, por kjo është një dhuratë lojtarëve të flamurtarit. Top në zonë dhe vjen goli. Vulos rezultatin Asion Daja. I ardhur nga Stoli ka vulosur fitoren për skuadrën e Partizanit. Me njerë këto përpara, drejt Salit këtu. Bjo në aksion është Sali me portën bosh, ka këtë mundësi, godet dhe qonë në rjet. Tre gollë është i Hamdi Salit. E kërkoj me ngullë tre gollë që këtë ndeshë dhe i gjeti. Rezultatet e javës e 27 do të krijojnë një ndarje të qartë në tre grupime për kreun, zonën europiane dhe ato për mbijetesë. Kampionati i 77 do të nisë sprintin final në fundjavën e parë të muajt prill, me korçarët të favorizuar në garën për titullin kampion, por edhe me kalendar më të mirë në takimet për javën e 28. Takimet e para të javës luhen paralelisht në Laç dhe në Balç, respektivisht me Partizanin dhe Kuksin. Dhe rilindorët do të vendosin fatin e këti takimi fal dy golave të shpejt. Emini kjo tentativë dhe Dvornekovic, minuta e 9, zhbllokohet sfida. Në krahun e djathtë, Flores hyn në zonë, goditja e tij 2-0. Minuta e 37, Erik Flores. Ndërkohë të kuq do të shfaqen superior, por pa mundur të gjejnë rrugën e rjetës, duke i dhënë një asist rivalëve të Skënderbeut. Kampionët në fuqi do ta mirëpresin këtë hap falës të ndjekësve të tyre dhe do të nxitojnë të sigurojnë fitoren ndaj vllaznisë. Përvonë dhe James, pasim dhe gliridon Lativi për në zonës, ka këtë mundësi, pasim në qëndër dhe goditja në rjetë, Renatinho. Minuta 4-10, realizon Skënderbeu, 1-0. Fjekrosimi për në zonës, ka dalë Dragojevic, më pasim vetë aty, ka këtë mundësi, Lativi godet në rjetë, 2-0. Liridon Lativi. Render kërkim të njëtës formës të mirë fizikët, këtu përvonë Shtubina me këtë goditje, qëfar goli? Ndryqim Shtubina, minuta 72. Ndërkohë në Durrës, Teuta konsiderohet favorite ndaj flamurtarit dhe fillimisht fitoria shkon në kaun e tyre. Ka ardhur Arkimi, i ulet në rëmuj, Jonathan, topi ka përfunduar në rjet. Ka kaluar në avantazh skuadra dursake. Ka ardhur ky Arkim në shtyllën e dytë, Danilo me kokë. Barazohet rezultati, fantastik Danilo. Pavarësisht minutave të mbetura në të dy atakimet, nuk do të shënohet asnjë gol tjetër. Ndërsa në takimin e fundit të javës, Tirana do të marrë një fitore të lehtë ndaj Tërbunit. Humbet kohë, teksa topi vjen për Elis Bakaj. Topi është aty, Bakaj. Arrin të realizoj rikthehet te goli. Në pas Smiley tenton më pas me të majtën Haxho, topi është aty Elis Bakaj. 2-0, më në fund mbyllen llogarit në Selman Sërmasi. Çentu Elis Bakaj përballë Haxhos. 3-0. Çlirohen dhe në fest. Rezultatet e javës së 28 do të krijojnë një tjetër tablo në tabelën e renditjes. Fill pas takimeve të javës së 28, vëmendja do të zhvendoset tek takimet e para gjysmë finale të Kupës së Shqipërisë. Në Laç, vendasit presin Skënderbeun, që dëshmon qartë se Kupa nuk është në prioritetet e tij, teksa edhe në fush një formacion ku dominojnë futbollistët me pak minuta aktivizim. Një situatë të tillë e shfrytëzojnë vendasit që do të fitojnë fal një goli të Cetković. Cetković do të goditë topin e devijuar. Do fillohet më në fund sfida. Marko Cetković. Ndërsa në Vlorë, Kuksi do të konfirmojë ambicjet maksimale në këtë kompeticion. Krosimi i shtut parë këtë top devijuar dash të fundin e rjetës. 1-0 Matija Dvornekovic. Lart ky krosim. Shamet Bekok 2-0. 2-0, Yli Shameti!
Java e 29 do nisë të luhet pas vetëm 3 ditësh dhe në kalendar çdo ndeshje premton emocione të forta. Takimet e para luhen paralelisht në Shkodër dhe në Puk, aty ku ligjin do ta bëjnë skuadrat udhëtuese. Lukic, të pinë, zonë pas godit me kok dhe ka realizuar skuadra e Teutës. Është pikërisht Emiliano Musta. Në shpeci loja, veni lartë kësimi nga kravi majtë, kjo godit me kok dhe realizon Bynis. Minuta 21, është Amir Bilali. Kënë apsi në kravën e majtë, kësimi, më pas kjo godit me kok dhe e top që ka përfunduar në rjetë, është e ka kaluar vjen fatale dhe goni 2 për Teutën. Të dielën e 10 prillit, vëmendja kryesore është në Kukës, aty ku Mysafir do të jenë kampionët në fuqi. Por veri lindorët do të konfirmojnë në harkun e 90 minutave momentin e tyre të mirë. Icim, dhe më pas është Malota, do për që bitë aty dhe më pas Shameti të rjetë 1-0. Realizohet skuadra e Kukësit me Ylli Shameti. Ndërsa në orën 19, emocionet luhen në aksin Tiranë-Vlorë. Smiley, një krosimi devijuar, Selmani do të rëshket dhe Elis Bakaj, 1-0. Elis Bakaj zblokon rezultatin i 1. Krosimi Fizullaut brenda zonës, Sukaj ka këtë mundësi, provon Godas, realizon Xhevair Sukaj. Shku pasimi brenda zonës, Besnik Krasniqi ka këtë mundësi, e çon atë në qendër goditje dhe shkon në rjet. Barazon Flaburtari, 1-1. Rezultatet e javës së 29 do të hapin skenar të rinj për të gjithë objektivat e kampionatit. Shtatë javë nga fundi, kampionati i 77 nuk ishte zbardhur asnjë nga enigmat e tij. Kalendari i javës së 30 do të ofronte një mundësi për t'u njohur me njërin prej tyre. Takimi i parë i javës luhet në Laç, aty ku kurbinasit kërkojnë pikët e sigurisë. Por për ballë flamurtarit do të rezultoj një mision i pamundur. Mund provoj këtë asfinde ti, Çetković, çfar goli! Marko Çetković, është sërish aji, minuta 17. Sniqi, një krosimi, Danilo Alves, godet dhe Redizon. Barazohet rezultati, 1-1. Saj, finde ti, kërko pasimin dhe ty, Lodges, brenda zonës, ka i top dhe vjorën, bëtë aty, o pas, shko në rjet, realizon skuadrën e flamurtarit, 1-2. Ndërkohë në mbrëmje, luhet paralelisht në Durrës dhe në Korçë. Në Nikodovana luhet një finale për zonën evropiane. Aty Teuta dhe Kuksi do të konfirmojnë edhe njëherë rivale të denja për njëra tjetrën, ndërsa përballja e skajeve të tabelës së renditjes do të dhurojë surprizën më të madhe të këtij kampionati. Vjeçari. Ndërkohë, kjo tentativë Endri Lalës, është goli i Endri Lalës që befason në stadiumin Skënderbeu. E mban topin, autori golit tenton më pas të krosime, 0-2, Ivan Jovanović, qëfar befasie në stadiumin Skënderbeu. Sali niset, ka shkurtuar diferencën, Amdi Salihi. Kristi Vangeli tenton krosimi, drejt zonës, Sebino Plaku, Sebino Plaku, barazon rezultatin. Kristi Vangeli të ndonë krosimi, Plaku! 3-2 për pozicioni pa regull, nuk vlenë aksioni. Pasi për kapitenin, Lala është në kraun tjetër, Karakaci, shpangu të shtaj për balqejt, Karakaci! Befasia në stadiumi Skënderbeu, mbanem në tërbunit minuta e 93. Një ditë më vonë, Bylis dhe Tirana kanë si synim të vetëm fitoren, por në fund do të duhet të kënaqen me nga një pikë, ndërsa të kuqt nuk mund ta falin duratën e madhe të Pukjanëve dhe do të marrin një fitore të pastër ndaj vllaznisë. Vizullau, kur hapësira ai vjen e krenë këtu me pas Sukaj. Do të dëshënon dhe nuk feston Shkodrani Xhevair Sukaj. Shumë topin lart në zonë. Ka i goditi me kop dhe realizon golin e dytë skuadra e Partizanit. Vizullau. Vjen në krosimin e zonë me kop dhe 3-0. Xhevair Sukaj është edhe një ditë Shkodrani që realizon. Pas rezultateve të javës së 30, historia e kampionateve të Shqipërisë nuk kishte njohur një rivalitet të tillë, siç e konfirmon tabela e renditjes. Tre ditë më vonë do të luhen ndeshjet e kthimit të Kupës së Shqipërisë, të cilat do të zyrtarizojnë si çiftin finalist Kuksin dhe Laçin. Zonës ka këtë mundësi, Godet Progni realizon
Minuta 53, Gerhard Progni. Barazonët Çetković, barazon Laçi. Ise Demini. Bjen e sa goditje dhe 1-0 Kukësi. Zim Raziliani, shërbem në zonë, Spjaku, provon Godas dhe realizon Sebino Pjaku, minuta e 79. Së në qëndër, më pas të shkë goditje, 2-0, 2-0 realizon Flores në minuta e 82. Ethet e garës kryojnë shumë emocione dhe tension në të gjitha kampet. Si rjedhoj e tyre, të gjitha ndeshjet e javës e 31 vendosen për të luajtur të hënën e 25 prillit me një kalendar bomb. Në orën 16 luajnë paralelisht 4 takime, të cilat emocionojnë në mënyrë lineare nga starti dhe deri në sinjalizimin final. Është Sefa i cili largon drejt zonës, goditja me kokë ka realizuar Cicmil, shënon skuadra e Vllaznis që në minutën e dytë. Serbi Slavko Lukic provon pasimin e qendrës në këtë mundësi Magani. 1-0 zhbllokohet sfida. Tati nga ana e skuadrës së Vllaznis kundrejt flamurtarit 1-0 vjen ky krosim drejt zonës drejt portës. 1-1. Në ky top i lartë në zonë ka devijuar Haxhu shkën në moment. Çfarë pa kujdesi e Egland Haxhos. Niset e mini, godep dhe prep gjika! E përbesuashme! Êshtë futur fushën e por ka pritur një 11 menësh! Niset Varea! Në rjet ka përfunduar ai top, qëfar goli, qëfar super goli! Juan Manuel Varea! Êshtë tangur skuadre Lazit, ka filluar festa në Adush Muqa! Qëfar super, super gol! Ti shënuar nga Argentina si Juan Manuel Varea. Niset Sukaj, me zë goditje, që në rjetë realizon Gjevair Sukaj, minuta 9-13, në avantaj Partizani, 0-1. E pa besueshme kjo që ndonë në kungës me 10 dojtarë të kujsht. Me festën e përligjur të të kujshve do të mbyllen takimet e mesditës, duke rritur në maksimum interesimin për sfidën Tirana-Skënderbeu. Rreshtjet e dendura do t'i detyrojnë skuadrat ta fillojnë sfidën me 30 minuta vonesë. Ndonëse në një terren të rënduar, do të luhet një sfidë mjaft e luftuar dhe në çastet e fundit diferencën do ta bëjë klasi i Latifit dhe Salihit. Përsëri me Latifin. Latifi ka goditur dhe në rjet realizon Salihi. 0-1 në avantaj Skënderbeu. E pavesueshme, në Selmas Tërmasi më në fund zbllokohet rezultati. Rezultatet finale të javës nuk do të ndryshojnë asgjë në kreun e renditjes, por çështja e titullit konsiderohet më e hapur se kur. Ndeshjet e javës së 32 kanë në qendër të vëmendjes zonën europiane, ndërsa gara për objektivat e tjera luhet në distancë. Të premten e 29 prillit luajnë paralelisht Teuta Tirana dhe Flamurtari Kuksi. Ndërkohë që në Durrës rezultati 0-0 do të mbetet i pandryshuar, në Vlorë diferencën do ta bëjë një gol i kroatit Vornekovic. Eksaktu, një aksion Vornekovic, që realizon e pa besueshme kjo një ndodhje në Vlorë, ka shënuar Kuksi. Sfida e tretë e javës është ajo mes Laçit dhe Vllaznis, ku pavarësisht fillimit të mirë për Shkodranët, do jenë vendasit skuadra fituese. Shkurt Bardulla dhe Tafili ka mundësi për gërësuar. Bardulla vjen këto për të zonës, devion se në manë më pas, kjo godit me kokë, shkon në rjet, realizon Vllaznia, mantë Antonio Markut. Një gërësi Malazezi për të zonës, goditja dhe shkon në rjet, arin gjej gojnë e barazimit Laçi. Në mundësi në kërën e djadë, më pas Çetković dhe shkon në rjet, 2-1 Laçi, për mbyset gjithë shka, Marko Çetković. Velia, i më pas se Zefi, Prëmon Godas, Pret Selima, i topi është aty, Nimani me portën në poshtë, realizon, 3-1 Laçi, Valdano Nimani, Mjeshka, pasimin e qëndër, më pas kjo goditje, realizon, skuadra Vllaznis, 3-2 në minutën e 19. Në mbrëmje, Skënderbeu dhe Partizani do të avijojnë duelin e tyre në distancë, teksa për balë skuadrave të fund tabelës, fitoret do të jenë një formalitet. Shërbet Sukaj në pozicion të rregull përballë portierit ka goditur dhe në rjet 1-0 realizon Gjevair Sukaj. Ka një tentativë dhe më pas topi devijohet në rjet 2-0. 2-0 realizon Emiliano Vila. Zecalihi.
Goditja! Përsëri ai! Sa ndihet? E kthe dhe prapa, Divimi! James Adeni! 2-0 Skënderbeu! Shqipet në jetë Sukaj, brenda zonë ka goditur dhe realizon 3-0! Gjeva Ir Sukaj! Kënaqësirë në jetë Sukaj! Vjen më pas goditur dhe 4-0! Është i çmendur! Sulmuesi Gjeva Ir Sukaj! Një me portier i frashit James Adeni! Për balë portës James Adeni! 3-0! Rezultatet e javës së 32 do të qartësojnë situatën në zonën europiane dhe atë të mbijetesës, ndërsa për kreun mbetet gjithçka e hapur. Për skuadrat konkurruese në kampionatin e 77 nuk ka një moment pauze, pasi të mërkurën e 4 majit janë thirrur në apel për javën e 33. 4 nga takimet luhen paralelisht dhe mes tyre është Skënderbeu, skuadra që nxiton të mbyllë llogaritë e fitores. La James e kontrollon mirë topin mjet përballë portierit Sali dhe më pas është Abazi, ai që ka realizuar përballë Selmanit. Tjetër top në zonë. James Adeni shëron golin e dytë sajt. Dhe goli i tretë përsëri James. Askush nuk ndodhe tek... Në selzimi Andi Koçit, niset Telushi! 0-1 flamurtari! Shë Musaj edhe njërë progni. Pasimi dhe shënon edhe Eskërdinja. Për dasi në krosim drejtë zonës, Danilo! 0-2 flamurtari! Shansi i mirë vazhdo në aksioni, Lukic të në tonë portën, topi që devijohet dhe përfundon në rjetë që nëmë të uta. Aga, ishte në kur topi, James Bukur, Salihi, kalon dhe portieri dhe dërgon topi në rjetë, Hamdi Salihi, minuta e 38, 5-0, gjonë gjithinja, James, dërgon Selmani e Skardinja, duke se do tjetë dhe pasditje e ti. Pjesët e dyta do tjenë më të varfra, teksa kuksianët nuk arrin të gjejnë rrugën e rjetës, ndërsa kurbinasit do të mund të shënojnë një gol të vetëm me Mustafën. Dhe kërësimin e Musaj, dhe shpesak një pasim goditja në rjetë, Arqen Mustafa, shënon skuadra e Laçit. Ndërko, emocionet e javës e 33 do të kulmojnë me derbin Tirana Partizani, që në harkun e 90 minutave do të ofrojnë një shfaqje të denjë për një film thriller. Sukaj. Sukaj ka lënë vënteqin, goditja! Gjemajir! Sukaj! A i ka shënuar! Toj pasë rëmuzë, goditja me kokë! Mashtërrit! Para sot Tirana! Një me një! Gjentjan Puqa! Peqi, në gërëzimit ti, i ka bukur! Kë goditja! Elis Baka! Qëpar koli, qëpar spektakli! I mrekulloshën kombinimi, jenë sa koqëm! Raci që unë mirë, qojmë, Sukaj, duke gjenë, këmuci, goditja, e filit parazohet, kë parazim, për minutën e 95, parazohet Partizani! Dhe me një, Leon Lendo, fili! Tensioni ndeshjes do të ketë për epilog dhe një sherë masiv, krejtësisht të panevojshëm e të evitueshëm, dhe tregues i dallimeve të thella që ekzistojnë mes drejtuesve të të dy klubeve. Tre javë nga fundi, kampionati mbart ende të pazbuluara enigmat kryesore. Kalendari i javës së 34 do të jetë një tjetër test për të gjitha skuadrat konkurruese. Të dielën e 8 majit, java e 34 starton me takimet Vllaznia Tërbuni dhe Laçi Kuksi. Shkodranët fitoren e kanë një detyrim dhe do të asigurojnë mjaft shpejt atë. Ndërsa në Laç, gjithçka është më e luftuar. Miqt prekin fitoren me golin e Kariokës. Nisur tashmë Karioka, vjen goditja, përfundon në rjetë këtë top, 0-1, shënon skuadra kuksiane. Me gjithatë, në kohën shtesë, Mustafa do të barazoj gjithçka. Drejtonës Shameti me kogarin të largohet me pas Mustafa, kjo goditje, përfundon në rjetë, barazon Laçi, Argent Mustafa. Ndërsa në orën 19:00, do t'jenë tre ndeshjet që luan njëkosisht, dhe të cilat do të shënojnë të gjitha ekipet, dhe ku surpriza më e madhe, regjistrohet në Qemal Stafa.
Një krosimi i brenda zonës, ka një godit me kongë dhe shkon rrjet. Realizon Bynis, e pa besuar me kjo që ndonë që Verstafa. Renato Rapi vjen më pas krosimi në zonë dhe topi në rrjet 1-0. Ka realizuar Liri Don Latifi në minutën e 34. Shi dhe Krasnici, nisë të lushi e fort, goditja, super gol! Bruno Krasnici! Vjen kjo goditje Lenas me çfarë qetësie në kulmin e tensionit. Godet saktë realizon. Danilo Alves, Lushtaku fton, Danilo Alves, 2-0. Super gol i flamurtarit, çfarë aksioni i jashtë zakonshëm. Prindet pas goditjes nga këndi do të kryet zëvendësimi. Vjen krosimi për Azor, kjo goditje shkon në rrjet. Realizon Sereshai, Real Dofini, Parazon Partizani. Papën tenton goditje nga distanca, super gol. Enrico Papa i kundër përgjigjet të Lushit me një super gol. Dani Top Muskaj që bëmë përpara, Hoxha i vendë mërbalë Gjikës, e kanon Hoxha i gotet, realizon 2-1 Bynis, minuta e 86. Realizojnë balqodët, duke si e një tjetër surprizë, Recep Alstafa e pavesuash me një. Humbja e Partizanit duket se i shuan të gjitha shpresat për titull, por konfirmon edhe njëherë rivalitetin e jashtëzakonshëm të kampionatit të 77. Java e para fundit e kampionatit të 77 ofronte një kalendar me përballjet më decisive në garën për titull dhe mbijetesë. Diferenca plus 5 pikësh e Skënderbeu ndaj Partizanit mendoi se do ta zbehte përballjen e tyre direkte. Megjithatë, stadiumi i Korçës do të fiksonte një shifër rekord tifozësh, entuziazëm, koreografi dhe një tjetër 90 minutësh reklam për kampionatin ton. Shumë topin e lartë në zonë, pas këtij me kok. Çfarë mundësie? Çfarë mundësie për skuadrën e Skënderbeut? James Adeni, vetë një pasim i cili vjen tepër i lartë, Lidon Latifi ka kontrolluar mjaft mirë brenda zonës. Lidon Latifi provon të goditje dhe fluturon portieri Alban Hoxha. Aksioni më i mirë i këtij takimi. Është ndalur edhe një defensiv Fejzullahu brenda zonës nga hapësirë. Vjen më pas goditja mbi kuadratin e portës. Tito Rasa në ytë zonës shërben në krahun tjetër Emiliano Villa. Provoni goditjet Majtën, topi është shtyllë dhe ka përfunduar jashtë, vjen tjetër goditje. Po besueshme. Çfarë mundësie Partizani me Emiliano Villën? Nuk i beson syve Emiliano Villa. Ise Tsukaj. Vjen në kjo goditje, është qendrore. Ka kushtuar portieri Orgeçej. Ishte qendrore, por ishte shumë e fortë. Ska e vurin vështirësi dhe portierin, por ka një mundësi për Bakarini Magë me këtë goditje ka ndalur Alban Hoxha. Është fantastik kapiteni i Partizanit me këtë ndryrje. Se të Kalari dhe më pas kjo mundësi, vjen goditje dhe në rjetë realizohë Partizani 1-0! 1-0 ka realizuar skuadra e Partizanit, kur luhet minuta e 90. Po besuash me që fanë do dhe korsh, ka realizuar në këto moment e skuadra e Partizanit, Emiliano Villa, ata të cilin fati e brakisin e fitimin e 52, ta një është problem, dhe kjo është një gol që hapë skenar të jashtë zakonqëm në fundin e këti kampionati. Në fundin e sfidës, treneri Agostinelli shfaqet entuziast dhe e konsideron skuadrën e ti fituese në morale të këti kampionati. Io la squadra l'ho sempre avuta nelle mie mani. Skuadrën e kam patur gjithmonë në kontroll, që kur kam ardhur kemi humbur vetëm një ndeshje. Edhe një herë reaguam si skuadrë e madhe. Pasi të fitosh në Korç nuk është e lehtë. Fitoren ua dedikojmë tifozëve. Ndërsa Josa do të mundohet të largojë presionin dhe premton se skuadra e tij do të di ta mbyll siç duhet këtë kampionat. Duhet ishe më të qartë për sa i përket zotërimit të topit dhe daljes në krah. Gjë që e bëm 2-3 herë. Por befasia në zonën e kundërshtarit nuk ishte ajo që duhet. Eksperienca e lojtarëve dhe jona do të bëjë që lojtarët lozin vlerë për të fituar ndeshjen. Një ditë më vonë luajnë 4 takimet e tjera për javën e 35. Rezultatet e së cilës do të krijojnë një panoramë të qartë për verdiktet e kampionatit. Barazon Kuksi. Godelis Bakaj, një për një me Cicmil, Bakaj, të ndonë goditje! Super gol e Elis Bakaj!
i 13 sezonal. Andriu Desendim duke të goditje. Topi dhe gripshi o pas godet në rjet. Realizon Teuta në anën numër 8 Lasmi Gripshi. Gjoni i vështirësi, ka ndërhyr Jonathan, arrin ta mbajë topin, mundësi e mirë, Qyrpja godet, realizon 2-0 Teuta. Minuta e 79 shënon dhe Arbër Qyrpja. Në shkurt Lukic Lena provon godas dhe ai top të shkon në rjet. Realizon edhe golin e tretë Teuta me anë të Rustem Hoxhës. Sfida e vetme pa gola do të jetë ajo mes Bylisit dhe Flamurtarit, një rezultat që konfirmon blonjatët në kategorinë superiore dhe shuan shpresat e ballshjotëve. Kampionati 77 do t'i mbyllë llogaritë të mërkurën e 18 majit, ku vëmendja kryesore do t'i jetë në aksin Vlorë-Tiranë. Interesimit për verdiktin final të garës nuk i rezistuan edhe kryeministri Rama dhe shumë nga ministrat. Në Vlorë janë përgatitur për t'ia prishur festën korçarëve, por goli i shpejtë i Latifit do të diktojë skenarin për javën e fundit të kampionatit. Shumë pasimi e thërë për Latifin e kraun tjetër ka ullët ho mjaft mi Latifi brënda zonët dhjemë pas këtë ditë të e në rjetë 2-0! Realizon Liridon Latifi në minutën e 8! Këpër i shkëm Suken, u cia është për ta, e majta, Suken! Për sëri e i, Gjemair, Suken! Gjithë njëj, i 21 i gollë me kampionat! Zëmëcimi parë, këtu ndërko Kalaja, Vecaj e ka shancin, Vecaj, këthe në qëndër Kalaja! 1-0, kalon për para Vllaznia, minuta e 29. Kalon për para skuadra Shkodrane, shkojmë Vecaj, bërë gjithë shka mirë brënda në zonë. Shkime James, topi që merë një fjë për ti, James, eviton të ndërinë në mbrojtës e në pas topi këthyre për plaku, që gotet të realizon golin e dytë, ka realizuar golin e dytë skuadra e Skanderbeu në minuta e 51, Sebino Plaku. Shkime James, topi që merë një fjë për ti, James, super gol! Zhblokohet sfida! Vjen topi, i lartë është, të dalje dhe barazimi me një! Barazimi me një! Eri Lamqa! E qora i në rjerë! Emini, provume të goditje, Emini! Super gol! Tjetër super gol i Zahir Eminit! O, me në një bëshirë në përsëritin e golit të Kuksit, ka rritu të ngushtoj avantajin e Kuksit Tiranës. Shikim një golin e Tiranës, Vista të rështë të parë dhe, 2-1, për cëri, Eri Lapqa. Sinjalizimi finali Jorgjit në Vlorë do t'i hap ullë festimeve të korçarëve për titullin e 7 kampion në historinë e tyre dhe të 6-ti në radhazi. Ndërko, rezultatet e takimeve të tjera kanë zyrtarizuar renditjen finale të kampionatit të 77 kombëtarë. Trofeu i kampionit do të mbërri një ditë më vonë në qytetin e Korçës, aty ku stadiumi do të mbushet në kapacitetin e tij maksimal dhe tifozeria do t'i gëzohet një suksesi të jashtëzakonshëm, por do të bëhet dëshmimtare e lamtumirës zyrtare të kapitenit Bledi Shkëmbi. Është një moment shumë i bukur për mua, por edhe pak i hidhur. Shumë i bukur sepse Korça jonë, Skënderbeu jonë vazhdon të fitoj trofe. Dhe shumë i idhur sepse detyrohem që të mos jemë pjesë e kësaj fushë duke luajtur, po do të jemi gjithmonë aty me ju duke prohëritur për Skënderbeun. Faleminderit gjithëve. Trajneri Mirel Josa, arkitekti i 4 titujve të fundit, do të rezervojë fjalë të mira për të gjithë protagonistët. Falenderoj komplet popullin e Korçës, falenderoj komplet drejtuesin e skuadrës, futbollistët që normal më dha një kënaqësi të veçantë. Ky ishte titulli më i bukur dhe uroj që të kemi vazhdimsi, skuadra të ketë vazhdimsi në mënyrë që të jemi sa më rigoroz në plotësimin e detyrave tona që kemi. Ndërsa presidenti Takaj nuk ndihet i ngopur as me titullin e 6 radhazi, por beson se qyteti i Korçës meriton edhe shumë të tjerë. Dua të falenderoj në radhë të parë tifozërinë korçare që është e mrekullueshme, stafin drejtues, ekipin e Skënderbeut që ka bërë një edicion të jashtëzakonshëm. Faleminderit Korça, faleminderit qytetit Korçës dhe tifozërisë mrekullueshme
të këtij qyteti që e meriton jo 6, po edhe 26 do ishin pak për këtë qytet. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ceremonia do të ketë për epilog trofeun që i dorëzohet kampionëve të Skënderbeut për herë të 7 në 77 kampionatet e Shqipërisë. Ndërkohë edicioni futbolistik do të mbyllet me finalen e Kupës së Shqipërisë, teksa ashtu si një vit më parë, shikon përballë Kuksin dhe Laçin, me ndryshimin se do të jetë radha e Veri Lindorëve për të fituar trofeun e lakmuar. Vjen kjo goditje e Minit. Shumë pranë në kuadratin e Kurtës. Vjen topi lart në zonë, është Balota në kuadrat goditje por i vë Monço dhe i gatshëm për të ndalur Selmani. Gunarsier. Vjen më pas kjo goditje dhe Selmani. Decisiv në këtë ndryrje. Vendoset në qendër Jean Carioca. Vjen e fort goditje dhe në vjetë një mëstero! Ka realizuar Brasiliani! Një gjuetje e përba si shmeti dhe Tomi që përfundon në punit e vjetës! Qela, në kohë që kjo në mënyrje e pa kuptim të Anci Nikës, kartoni kuq. Kartoni kuq që për Anci Nikën në mënyrë më të pabesueshme, Petković. Provon në një goditje dhe Tomi që dalë të shtyve pas goditja ka realizuar goditje për asimi skuadra e Laçit! Aldo Mitraj, barazov gjithka në minutën e 93. Finale numër 64 të Kupës së Shqipërisë dhe për të përcaktuar fituesin e këtij kompeticioni duhet seria e 11 vetëshave. Iset Carioca. Shohim se ekzekutimi është sakt të Brasilianit. Dosti. Shohim këtë ekzekutim dhe të përshpyll. Shënë të ekzekutim në rjetë dhe 2-0 të Cepković. Vjen e sa goditja e Cepković. Emini, vjen goditja e sakt, 3-1. Zefi, e sa goditja. Shojmë këtë goditje në trakëllësh. Realizon Raman Amaci dhe... Ise Gulian, vjen e por goditja. Mba në loj Laçin. Nisë të Musoli. Vjen goditje dhe në trakëllë është realizon. Kupa shkon në Kukës. Libri arti i fituesve të Kupës do të ketë një emër të ri si Kuksi, që shikon të shpërblehet puna e madhe e bërë në 4 sezonet e fundit. Kjo finale do të mbyllë të gjitha llogaritë e një edicioni futbollistik, që në pjesën më të madhe të tij ofroi emocione të forta, surpriza, evidentoi protagonist dhe shpërbleu më të mirët, duke e konfirmuar futbollin tonë në një trajektore rritjeje dhe besimi për një të ardhme më të mirë.